Mirëmbrëma dhe mirë se vini në kallëzë për një me. Në mes 20 edhe 22 majit, 1999, në burgun e Dubravës u vranë rreth 130 të burgosur, disa vjetrat të tjerë mbetën të plagosur. Ngjarja e njohur si masakra e Dubravës, ende nuk është zbardhur. Në Serbi, Prokuraria e Krimeve të Luftës ka deklaru se është duke hetu 30 persona, po ende nuk kemi një proces final. E këtu në Kosovë, ende jemi duke u marrë me përcaktimin se a i duhet në Kosovës 4 apo 6 prokurorë që jetojnë krimet e luftës. Viktimat e Dubravës i kujtojmë çdo vit për pa asnjë rezultat në hetimin e asaj çfarë ndodhi. Duke sjell historinë e njërit prej të mbijetuarve të kësaj masakre, do t'ju rikujtojmë edhe një herë atë çka ka ndodhur me shpresë që prokurorët dhe policës nuk do të vazhdojnë gjumin, po do të nisin me jetu këtë ngjarje. Bedri Kukalaj ishte ushtari UÇK-s kur forca serbe arrestuan prill të vitit 98. Historia e tij është mjaft interesante. Ai mbijetoi pritës një herë, mandej arriti të mbijetoi edhe Dubravës për të sjell rrëfimin e tij dhe për të qenë dëshmitar i ngjarjeve të rëndësishme të vendit. Bedri, po du me nis me ngjarjet kur ka ndodhur edhe para Dubravës. Jemi në maj, është një fat përvjetori i Dubravës, po përveç me shënu përvjetor, na po dojmë storjen e tonë prej fillimit, prej momentit kur je mobilizu. Kur je mobilizu? Unë jam mobilizu në fillim prillit. Na kemi pasë në Glezhanë, prej lef shati jam, e Glezhanë janë vje e ojë 3 km, dhe kur ka fillu në Glezhanë në 24 mars e mas, ne veç jemi mobilizu për shati komplet. E ke fjallën në 24 mars 98? 98, në 24 mars 98, ne për njerë jemi mobilizu komplet për shati dhe jemi caktu grupet që kur do tjetë në vi, kur do tjetë në vartje të armatinit. A mujme të këthy të motivimi, ti me ndonë që njerës të dinë, po qka ka ndodhë në mars 98 që të ka shti ty mu mobilizu me hinu që ka? Për na gjithë shqiptarët e kemi po që qëfarë bunin Serbia, shka bunin prekazë për 4-5 është marës në 98-es, edhe për të njëjtën u këtyt mi bunë dhe në Glezhanë. Ato veç celulat e parat u që kesë ishin publikue, edhe ne ishim njërë guajile në atë aspekt, ishim njërë të shumë shëft ka veprojmë. Ti ishe i prilepit, so burat prilepit vendoset me hinë në që ka? Në 67, jemi caktue për i komandantit pshatrit në bashkëpunim me generalin që jemi mobilizu për bërtit të armatimit. So vjetë i ki pasë? 19 vjeqë. 19 vjeqë? Po. Edhe detyra të dha me bërtit armatimit? Bërtit të armatimit. Edhe kemi njësë me datën 22 prill, jemi shkue për Shqipëri mu armatosë. Okay. Do me thonë, inspirimi ka qenë prej masakrës së Jasharëve. Kallëzëm, a ke qenë shkollë? Po, kom qenë në gjimnazë, kom qenë, kom kuj gjimnazën, dhe në fakultetës kom mujtë mu regjistru në atë ku, se ne kem pa kuj gjimnazën e për rruda private. Edhe nuk kishim mas shansë me shku kërka tjetër, se ishë 98, 97, që ishë kështë studenta që mu ishim me shku diçka me kry, edhe certifikatat tona në atë kone i nëmëshëshim me vullë të Republikës Kosovës. Në atë kone mjë ilegal edhe nuk udhëshim asë me i bo publike me i marë me shku dikun dhe të uë ndorë. Ku i kemi marë në certifikatat e shkodës, ku kemë kry e gjimnazin, mjë ilegal i kemi marë. Po, mirë, Universiteti Prishtinës, ajo ka qenë ilegal. Ka qenë ilegal. Po, s'keni pas mundësimi u thu. S'keni pas mundësimi u thu e në atë kone dhe në fill A të kujtojt në djenja jo të si 19 vjeqara, të ka dok interesant me bajt armatim, a të ka dok që po kontriban. Përshkru ma pak që atë në djenjë me shokëve që ka qenë pëllim. Me të rëgur realitetin, që është kemë posë kuraja, që është kemë i kundë të motivun për atë punë që nevdoke që je kishëm me thonë nevdoke pej fshatit me shku deri në trapoj me marë matim, je kishëm me dhëtim diku 3-4 matë orë komë. Po nevdoke që jemi ka shkojmë për 2 orë, që kishëm në atë aspekt motivun të sa më mujtë me shku ma shpetë dhe mu këty ma shpetë mi furnizue, sepse veç filloj me njëherë me Glezhanë, filloj për njëherë në Dubravë, Gramaqelë dhe filloj në Tanon të mu shkepë. Bashko vidërëson një 19 vjeqarë, sa ka mujtë me bajtë? Sa veta keni shku, sa armatim keni mujtë një njeri me bajtë, me ardhë prej trupojës, me ardhë në dhe qërë? Me të rëgur realitetin në të kohë, mu dëkshin shumë të leta.
më ngarkue me 4-4 kalosha, me ka 5-600 fisheke, 23 bumin ka, në vdo këshin shumë të leta. Sot më më thonë që ka meri këta në ato, bejt traumaturin ka, së më mërmenje që ka shansë kush me i qu, për natë ku nuk i nishim. Sa veta kanë qenë me ty kur keni shku? 67, kemi qenë, gjithë kemi qenë të shotit për i le. 67, hetëshit në drejtim të rëpujës? Në drejtim të rëpujës, edhe kemi shku atje, jemi armatus komplet atje, disa i kemi morë që në kanë furnizu, disa i kemi blie me pare të ona, sepse ishim të nejnë në kontakt për gjitha ditë që të në thirë. Dhe në datën 26 prill, veç për njerë kemi këthy, jemi fillu mu këthy të nejnën, se veç kisha rritë lufta në fshatë, kisha arë dhe forca të sërën. Para se me shku të 26 prillë, kur keni ronë prita, po? Me 27 kemi ronë prillë. Po, dhe i 27 prillë, so bartje edhe ultime i keni bo para ronë pritë? Herë dytë ishë që ishim këthejhem. Herë në dytë? Po. Edhe prapë 67 veta? 67 veta. Ditën, natën? Unë ishim këtu në Nakshëm edhe më rrishim atje natën, zakonisht natën në të ishim, edhe atje unë ishim mbrëmje dhe natën me kalu kufinë. Kush ju prike? Kishim ushtarë të UQK-së që ishin që dishin vinë aty edhe ru ishin të pika kufitarë, nëjme ishin pika të vërtimit aty edhe na kaloishim kufinin. Për një natë aty kemi kalu 2000 vetë, për një natë. Për një natë, ku e mi dalë në atë natë, kemi pas 2000 persona që në kanë rrujt kufinin ushtartë dhe në kemi kalu kufinin. Se kishim atatë piken e karullës koshares dhe kishim vjerërore këtë 500 vetra ku kaleshim në kufinin. Të vëkoshare a ishë pika kufitore që e kaleshim. Pika kufitore që e kaleshim aty në 500 vetra kishim karullën e ushtrisë serbe në atë ku të koshare se kishim 500 vetra që i bishim për skajsajnë me kaluna. Mirë, më duke interesant që the do i kena pagu me pare tona. Do në i kanë dhonë. Apo më kanë zënë paret, qësh i bëjshit bashkë, sepse dihet që diaspora ka që paret, qësh i bëjshit bashkë paret? Gjithë i mërshin paret për i shpije, kush sa kish mundësi me more, dhe atje se atje në qatë ku, kur kom qenë herë në dytë, atje në patën blokue, në tragete dhe armes, në i leshin në i punë, dhe qytetartë kishin Shqipëri arme në përdor platë. Edhe veshën me ajo kusilloj biznisi, kush sa ta shetke, vesh më ishëm i bletë 200, 300, 500, qësh më ishëm i nëzërën me markë edhe e mërshën, se ishëm vesh të interesu sa ma shpejt më këthy më furnizu kënejnën, se nuk kishim që qarmatim, sa kish nevojë. Kush i ka finansu për shemë, donatorët më të mdaj, kënë e këni posë për orë? Personalisht se kush i ka posë në qatë fillim, i ka posë arme të erëpare të vete, që kush ka posë posë u kanë dhimë, më marë cëllë, më marë më mujtë të më pruar më atim sa të mundët. Edhe pëse e fishek e kësi gjona bumbe e kësi të bogla ka posë balë, sa të mundë është me bojtë, arë me gjata s'kemi posë në të kohën në fillim. Edhe ju nëzojmë ditën e dytë, kalëzëm qysh me 27 prill, ratë në pritë, qysh o duke që e prita? Unë isha veti treti të i prinjë e kolonës, se unë e bi në pjesë qasaj dhe, kom vendindjën e babës dhe vokëshi, ka në bikin një marrë dhe nëjnën, që nëjnën e kishim na që ishim dalë në nëjnën bjesh shumë, edhe gjisha ato vija, ato rrugë, edhe jemi njës për nëjtë, kem kalu kufinin, në kanë për cilë dhejnë kufinin, edhe si kem kalu kufinin, kemi njës kënejnën marrë, unë e disha rrugën edhe të ardhë. Po kemi ardhë, me thonë, vija i rohe një 4 km afe fshatit, parë që i bjen pe fix kufitare vokëshi, i bjen aty, i kemi njës ishë dikun në 2 natës, i kemi një do levizje që në kabojnë. Edhe u këmë thonë, tash, nalëm që të qenë njerë, të vazhgojmë pak të rejnë, se jemi ka shojmë një farë levizje, diqka, ata ishën këtu një për cilë. Ata e këshin panëzun, ushtria serbe, e këshin panëzun piken, bashkë ka kemi më rana, këshin panëzun pritën, edhe e këshin panëzun një pritë që që të mirë, si asë të një mësë me pështu në natë vanë. Se ishin dalë një ledin aty, edhe e këshin zonë e meni aty në natë gjithë për dalin për ledin, edhe minajt atë agati, kër më rrini fundit, i pojit të fundi i ledins, i mromi me dalë ledin, edhe për njëherë atë për fundi i ledin e me na fushkatu gjithëve. Apo më kalzon veç si laike që jam, kur po thuna e kanë zonë pritën, ishin bo gati, a kishin makina, a kishin veç trupa? Veç trupa. Vetëm më ushtarë? Vetëm më ushtarë që i kanë pru me helikopter, kishin pa lëshu natën, ata kishin pa pru me helikopter pej kasarnës nishit. Shumë po më interesën kush ju ka kalzru që me helikopter? Kanë pas, i kse... A i keni pa helikopter? Po, kër më kanë arrestu, mu s'kanë pas që të zhidhe ata veç me helikopter, apet në kanë të rek. Me helikopter në të rek krejt ushtarët, ma të mëromë të kanë hek neve që në kanë arrestu e, edhe që ta kolegë që mi kanë vrau. Se s'ka postit e ka me levrizë ata, se me helikopter pe atyt i nga kanë pluteru edhe kanë shkun kasorën e ushtarokën në Nishë, në Gjakub. Asme i keme me tokë jo, se u duke me hesë shumë, ha?
Na çatu që ku jemi orë, na çatu që jemi rënë, prit na çatu, ata mund të fejë asaj pike nuk kanë livrit. Ka fillu luftime aty, kanë zgot luftimet një 4 orë aty, ku jemi rënë në prit. Sa veta ju, sa veta ata? Na për fat, kesh në atë aspekt, po 3 ushtarë na kanë vranë live aty në prit, edhe 4 mi arrestue. Po më thonë tëmë që për fatë mirë që se më kanë vërë ma shumë, që se shoku prita, ata e në kundi kundi e 70 ushtarë. Mirë. E, ju pse veç 7, a më the kur e një njësë 6-7, keni qenë, ku me të në tjertë? Po tonë kanë një të rejë, kënë njëkë për mropan, po. Se këte jemi tesh balë për balë, jemi tesh dikun në 5 metra me ta në veti. Ne që kështë kemi qenë të ju pri kulunës, 5 metra jemi tesh me ta. Këta tjertë në mëjtën me jitë? Këta tjertë në kënë rrashtë për një të jorë dhe kanë jenë nëllë atje dhe kanë fillu luftinit për atje. Po tashtë i ata ka dalë një një ikë për mropan. Po. Në unë tashtë me qëta shukë që ovro me shkarom, prit në anë metëm me distynë. Në nuk mëshim asë mu tërhek, asë ku gjohes. Edhe jenë tre kolegë mu kanë vro. Fil, unë jenë plagosë rëmë, edhe tre tjertë të tëri, dy jenë plagosë dhe ata, i treti o mejtë një vanë që s'ka posë ka me ikë. Edhe ku ka fillu e me... Ku je plagos të atë? Unë e të rejmë plagos në 4 vene në kumë, në katë, djadë në 4 vene në plagos. Edhe që ka ndodhë? Ato i dekë të e iso ka fillu mu zdritë në kanë lonë që aty që. Se diku këtë në 2 mëngjesit ka fillu luftimet aty, dekë të i kanë 4, këmi vazhdu luftime. Ku kanë fillu ata me lëshu dhe drita, i këshin pos dhe drita shumë të mdoja, edhe bëshin këtë moni, ka qenë një malë shumë i malë. Edhe bëshin këtë dritë dhe isheshin këtë gjindën e për ta. Edhe kush isheshin gjushin, po fati, zotit, që veç 3 mu kanë ushtarë në atë ku, edhe ne jemi arrestu edhe ne kanë morë, tërë që ne kanë qitë një ledin. Këm kanë arrestu mu, i plagosin, më kanë qitë një ledin, ku e mdojnë ledin aty, këm po një 7 ushtarë tyne. Një 4 kanë qenë të vranë, e një 3 plagosin. Edhe ka ardhë helikopterit, për një herë, 4 herë, 4 herë. Do më thonë 4 të vranë për Ju 7 vetë, a keni mri 60 vetë, a vëm ju... 60 vetë kanë pështu për fatë, kanë jënë tërhek, na 7 ashtë e mikunë në fillim që nëjnën, 3 e në vroa, 4 e mi arrestu e plagost. E në anën e tyne, po thu sa i ki po atë vronë? Në anën e tyne 7, në një këmë po që aty që ku i kanë qitë 4 në këndë vronë, e 3 në këndë plagosën, se që ta të plagosët, kërna e vetë në ledin, ka qenë në ledin shumë e vogën në atë aspekt, edhe dhe ishin marë dhe ata të plagosën me marë hakë të na, po nuk i leshin. Edhe pe atë jetë me fjallë në atë ishin bëllë, po u pra që që mësë se dim kërni unë i gjuhën e tyne. Edhe ka ardhë një ishë pëllet që i Serbijës ka qenë i fshatit tonë që aty, edhe pjanisë, po kja ka njësë për pëllë Shqipë, ka pak me neve, tha, shkujni ka dërën me bosh, shkujni ka bëni, për në fëthët që si fjallë trona. Ka dalë, atë kujtohet, masi është i katunit tonë, pri lepit, emni ti. Gaj Lolovici. Qysh? Gaj Lolovici. Gaj Lolovici. Po, ka qenë shumor në atë kuri shumarijës, edhe kanë veshë në Shqipej shumorit, dhe kanë veshë në uniformë. Qka thë gaj? Po janë isi për shane, po folë që si fjarë që kujnë i ka dhëni me bojnë, i ka dhëni me bojnë luftë, anë menë, se ishë filimi, halë ishë filimi luftë. Edhe kanë thirë helikopterin ata dhe i ka tërhek ata trupat e ty në dronë, të plagosë i ka tërhek. Ata i ka ardhë helikopterin për ndër preje, të i tërhek ushtarët. Hiqi ka dhejt, e nga kanë lënë neve veç me 6 ushtarë. Edhe mas mëromë ti nga kanë tërhek neve, po nuk nga kanë tërhek një neve njerë, ne, kërë e në metë me qëta ushtarë, i kanë pru dy helikoptera, kanë pru media, për këtë Serbije, kanë arë televizione. Edhe me në marë neve televizionit në pyjtje aty. Edhe aty e kanë fillu me në marë në pyjtje një aty, me bujnë që zime. Ti plagosën, lëdin, ty po të merë në pyjtje televizionit së? Po, pej Serbije, kanë arë televizionit e Serbis, ti plagosën? Po, dek të erë në dy mas dite nga kanë lënë që aty së nga kanë tërhek pëjtje aty. Edhe, ato afru nga gazdar aty? Po, ata fillë veshën e të pëqën, po unë ne u paracitëshim që veshë një kolegë e dike Serbishtin, edhe u paracit me folë, se unë u paracit që se di kur i fjallë, me folë me ta. Më mërshin pyjtje, sa ta ishin tonë... A i mërsh e vesh? I mërsh e vesh, po më nuk u praqit që më di të foli... E këtë që foli sërbisht, që ka i thejke aty në televizor? Ju të regoj që ajo intervjistën që është hapë në për shumë media, të regoj ke që kush në ka dhonë urë në këndë kemë komandant për i kujni... Kallë zëjke? Po, e mërshin pyjtje ata... Kone kemi komandant të ike? Komandantin e fshatit aty që e kemë pas Helen Tolin e... Nga Mosha Adin, që ta që jemi në komandën e tyne, jemi ushtarë të tine, asëm. Edhe ne nga kanë tërhekëtën, që edhe pe aty nga kanë que drejt për drejt i pe aty së më kanë zbrit pe helikopterit dhe këte në nishë. Nishë? Nishë, në kasonë është të rakët nishët më kanë zbrit. Prej ofër këshorës nishë të qume helikopterit. Nishë, më kanë zbrit, veç kur kemi shku në Prishtinë, në kasonë është të rakët, kanë zbrit ushtarë. Pashku më të rison, Nalu, kur ki hypë në helikopter, atë kanë dhonë ndim, atë të kanë dhonë ndimën e parë, fillestore? Ndima parë e mjekve mu ka dhonë mas 4 dite në burg nishët, mas 4 dite.
4 dite? 4 dite. E shka ki boti me plagë, me pluma në kam, qush, 4 dite ki vjetu? Le plagë e pluma, pa aty tim që ti ki pas maltretimet jashtë njerëzore. Jashtë njerëzore maltretimet. I plagosën? Ta ishe që o, jemi plagosën, kështë gjak djerë, su mërë ke kush me atë punë. Mas 4 dite, kum kanë qute prokurori, me marë në pytje, ka ardhë avokati. Edhe kishë ardhë e zemlasin, e kum pas... Qështë? E kishin pacaktua zemlasin. Më ardhë avokat, nishë. Nishër? Nishër. Edhe kërë ardhë, më ka thonë, tha, Bedre, tha, unë jam avokati yti, po qesh më buni një farë provokimi prokurori, që e mura zemin e ullin në karik të vetën, edhe a zemi dulkë si avokat kështë vetë, po tha, pinjef që ta unë, a zemin e njefshas në përkasi, e thash pëmër, thash kërë të avokati e zemlasi, atë e s'ka mujtë me pritë a zemi, ka thonë, tha, Bedre, tha, unë e tha, jam avokat yti, tha, së dhe mërë, tha, me së tëtë, tha, se unë e tha, kërë më kujdes për tyje. I thash, o, zëtëre avokat, thash, unë më ka du në dim mjekësua, si më ka du një e kujon, si më ka di se pe i ty një spres më kujot mirë. Tha, pëse shka ki, thash, më qështu, qështu i plagosën, i ka thë prokurojt, tha, a i një normal, tha, jo, tha, që sa dit i kini lunje në plagosën. I tha, prokurojt? Po, atër i prokurojt, ka thirë në prezentina, ka thirë mjekët, e ka në ardhe, mjekët. E i abëllon të më ka dhëndimin e parë. A ishte ketë kjo të u bu në gjukat, a ishte më bërgë këj buha betur? Në prokurori, të prokurori, se pe i kasarën e së ushtarake, filë që aty të se në e këmë posë punë me prokurori ushtarake. Se ne këmë posë problem me ushtrije në atë kohë, edhe imi plagosë me ushtarë, edhe ata më kanë morë në pytje, unë imë denu në gjukat ushtarake. Kretë që me ushtrije kasarën e së nishtë. Edhe? Azemi luftan për ti me marë ndim mjekësore, merë ndim mjekësore, qëka bëhet prej atë herë të utje? Sa rënd të mbërgë? Ati, masë, unë tërë që masë qëtë ditë që këmë bu 100 ditë që më para burgos, jëmë denue me 13 vjetë burgë. E shokët e to, a ishë njëti në vend? Komplet të tonë njëti në vend, njëti në burgë, jemi ku njëtë të cësë, vështë për vetë një. A ju lishën në qëli bashka jo? Ja. Një vetë nuk kom pas shansë më kontaktu më kolegët mi, vështë si e disha që unë isha numër 7, tajnë 6, tajnë 5, që të ishim gjithë në përqëlija në burgë e ushtarake. A ishë një tjetërin pa uza, në shëtitje? Kur s'na kanë lërë më kontaktu në veti, as më taku në veti. A kishit nëjë metodë me e një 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 hitën? Po, kem pas do metoda me kërsima, me asishtën, me shprejë. Hajtë kalzomi pakës? Po, kem pas, se i mërshim gazetë, atë i mërshim me cenzurë asishtën, po e kishim ato 3 kërsit në mirë punë, 1 kërsit në keqë punë, i kem pas ato metodat me kontaktu në veti edhe... Pash po më tesën kuru më rëdvesh për shto metoda, se i vëjë në zunën? I kem pas do farë asishtën e dvogla, se... I mërshim, i kishim dritarë të hapëne, edhe vishë një mujë në dojke. Edhe kërë bëjë keme e sinatë, se ishim që nuk kohë zhurën me rasishne, përshpërishim ka pak në veti me të folin, unë e me ato, aj me tjetën edhe qashtu e kem posë, këtë nishtë dishka mirë, 3 herë, këtë nishtë dishka kesh një herë, i kem posë që ato, po edhe nuk e dishim gjuën sërbisht mirë, vishë një unin, i kem posë që aje ka kuju shtrini Jugoslavisë dhe kam su gjuën, aj ma shumë në spjegoj ke për politike. Sepse aj merke gazetat? I mërshim gazetat. Aja lishin gazetat së me cenzurë? Komplet, ja, vishë me cenzurë i kem posë, komplet. Vishë kur dëshin në i sënd që kishin qepin a dhonë neve tu të sënd, kur bëjke në i vrasje në Kosovë e sënd, ato të aleshin mi po që o ka bëhet, po është bo vrasje filan komandantës e qësishnë që ato u bëjshin mua. Bashë po më interesan, atë kujtot në i lajmë kështot spesifik që jënë mënu më ju shqit për më ju tut, që atër, atë kujtot? Masakra Mejes, që e nga ka demoralizu masakti. A ma jetu folë gjatë bombardimeve? Gjatë bombardime. Dhe me thonë të një vjetë në borgë? Jo, një vjetë, unë i këmë bojtë këtëri vjetë e gjysë borgë. Qaja o kun që më ka demoralizu, se s'na fatën hekë të nëzuar një heqë që atër e këmë posë drejtë me ledzu komplet që ka kanë buhe, u vronë që ka që u asishtë, në qaja o kun që... Gjusë meja ofër shpistone? Oj, ofër shatrave të ona që atër na meja këtëritori Gjakovse dhe që në minë një vanë aty, po ishë... Bashë që shkrujke, atë kujtojtë, që shkrujke? Po shkrujke që terroristat i kanë sulmu policinë u shtinë sërbe, policia u shtria ka buhe vrasje, po ka bu vrasje njerës në uniforma që i ka vra 300-400 ushtarë të uqekes, atër në konkret asishtë, se në atër që i muen vështë që ka kanë do, pa atër ishë, pëse që kështë ishë me të demoralizu të i krejtë. E qësh ishëm, pëse që kështë 3 vjetë, qësh ki qenë, qëfar gjenë? Unë për veti befasuna dhe me të rëguhe, me shumë kolegët mi dhe me vetë vetën, mi përjetu të unë ato dhe sësat me ku njeri, paka shumë mi po vetën që akonë në kontrol halë, është shumë zarë. Një vjetë
Me kërkon si e po? Vetë në qelive? Një vetë në qelive. Mas një viti të lanë me tjera? Mas një viti në kanë morë se tërë që me 30 prill në organizun natë anonës për më nakti për Kosovë. Gjatë bombardimit. Gjatë bombardimit. Se qatë dhe që kanë fillu bombardimit me 24 mars, unë jëmë kënë nishë. Edhe nuk kom ditë gjohë. Nalu, para se me shku të ardhja me 24 prill natë anonë më këthy në Kosovë, kalëzëm kur nisëm bombardimet, që shuprit nisja bombardimeve në burg? Atë kujtojtë që ajo natë? Valam, kujtojtë e fërt mirë se masop raketën e parja ka gjujtë nishë. E didi ku ka qenë ora, në Beograd, se ka qenë ora dikun 19 e dishka. Edhe ne ka njërë drita, të lëshu alarmi i rëziku, të njërë drita, edhe po vjen një gardian, të thash, ka bu, në mnallën drita të kajtë, thash, ka bu, thash, thash, kemi janë një kumë shka bu. Vesh, ku e kemi një detonim që shumë të madhë, ku ka ndodhë, e dhe dritë kajtë burgi, thash, a thu, që ka ka dhe në ndodhë. Ju se dishi që o marë vendimi? Nuk e dishim, hala që o marë, se s'keshim kurfar politikë, kur arë që ajë gardioni, ka qenë një gardian që s'il, pa ka shumë më mirë se tjertë me njeve. Edhe për më thotë, tha, vedre, tha, i lam duart, pëse? Tha, fillun bubardimet e natës. Tha, është i sirë dhe më më kalëzu, bele, tha, shë e mes më më shelë, vështë më thunë, hej, zotë, për kërësat më fartë. Tha, ja, tha, sa dhe mas, tha, i lam duart Serbia. A i vetë gardioni, a i gardioni. Edhe atojna që aty që në kanë morë pe, aty të në kanë këtyje, mas i kanë fillu. Vesh Nalu, do me thonë, s'ka pas në i fushot, qatëherë, nërvëz gardjant, me anis mi re, mi re juve adi shka, sepse e di që civilve që kemi qenë të shku në drejtim të Shqipnisën, që atë ko marës prel, ishin shumë nërvëz për letë sërb me refugjat, se të shqit, i keni lyp ju bombardime, tash na ju kalzojmë qefin. A keni posë që asë i qasë e ju? Në laj, kemi posë që atë nga që ka fillu, më 24 mars e mëropën, që ka fillu e njerëve nëmë kanë trafishue maltretime. Maltretimet jenë trafishua. Hajde kalzojmë se, mirë, ma kalzojmë një rast mirë një gardioni, që nështa o lajmë për ty që ju silë mirë, që është jenë trafishu tjerë që është jenë silë da jush? Ata o kun, unë përthëm në burg të shtarak, o kun pak ma me thunë ma stabil pak se është nën komandë në shtarak, është ka dionë nuk kon kun maltretimet që është të ku e mdojnë burgje civile, si në kanë qitë në burg civil, në kanë këtu nish. Cili burg civil? Nish. Do me thonë, prej burgu të shtarak nish, del në burg civil në nish? Nish, se në apretin desa në bua, mas një viti, desa në bua akuzat për të fuqeshme. U dënjova 13 vjetë, tashti u duke mu frit desa të bua të për të fuqeshme. Dhe si kanë fillu bombardimet, me 24 mars, e mas njeve, mas 3 dite në kanë këtu në burgu shtarak, në burg civil, nish. Edhe? A kuna kanë punë bërë civil nishë, aty këmë thonë që të të këmë masakra, ka e të botë që të po bajka. Pse? Aty s'ki posë... Përshkruma? A s'ki posë ushqim. A s'ki posë ku gjatë të tri hënë ditë ki posë matretime. Cilë ditë ju tekke, veç bëke ta qëllë këtë dirën edhe... Mirë, a ishë burgu i nishët i mushën me shqiptarë, a ishë i mushën me njerës tjekë, në kërë tjekë? Në qatë ku nuk e kom edhe nuk e disha njëherë në atë kuë, si asë ku jam, nuk e kom ditë asë ku jam. Ishe me tre kolegë të tu që e në zonë pritë? Po, me që ata tre që aty në bashkune, në prunë në burgë civil, dhe më thonë nishë. Edhe kur më kanë pua, aty më kanë shtime ta, u gëzova që ta shtë i përkëm përkëm në folë. Ama ku e mi marë në advam, aty o ku të meri botë, aty o ku në atratimi. Aty s'kesh, aty s'ilëshin, si ku më ku ka s'ilin, në i kafshë, në i samas, të fshin vedin, të rëshin për atyo kun, jeshtë njërzure, jeshtë njërzure. Gjdo ditë ki posë ka 3-4 herë, mu më tretuë. Me tre? Me tre. Dhe të bëjke ushimin, të qëllke edhvrimin, të hefke, të tërgojke ushimin, dhe vishë të gjujke për të rinjë, edhe e leke... Të dërke? Ajë të gjujke, vetë, të gjujke për të rinjë, që të grimë gjellë, dishka që të bëjke, vishë të gjujke për të rinjë, edhe më shëllke, rëshëllke, ne eke. Aty kemi vujtë, mësë shumë të kemi vujtë për ushqim, edhe për maltretime. Aty o kunë, të mërë kuna kanë thonë atë ditë, që jeni ka shkoni për Kosovë, une, personalisht, une edhe kolegë të mi jemi këzu. Thamë, hej, zëtë, bëleshkujmë që atje, në vrojnë që atje, edhe trupa tonë jesin Kosovë. Së thëshim, për në mysin kënë nishë edhe një zëtë e di ka në qojnë. Edhe në kanë hipë në për autobusa komplet, edhe në kanë këty për Kosovë. Kemi orë në Kosovë atë ditë, më kujtuhet... Sa veta në autobus? E mu diku ka 45-50 një autobus. Kejtë shqiptarë? Kejtë shqiptarë, të gjenë ne edhe... Kejtë ishë ushtarë të qëkesë? Ishë ushtarë të qëkesë edhe i këshin pamlet për kejtë vujgjët Serbisë. Jo veç në pejnishit, edhe kuna kanë que, njemi hinë të rritarë të Kosovës, nuk e dishim ku e më ka shkojmë, ku kemi mrije, ku është të këputë në Sëduan Lozicë, ku ka qenë
aty ka qenë ura në rregull. Ne jemi kënë këllon, vishin dy tenka, ose një tenke një blind para neve, edhe një autobus, të një apërcije leve. Edhe kemi po avionat e natës ka fletërojnë. Edhe e ka nëllë autobusin, edhe e nikë. Ata ishin këtë lemrun, si ka dërmi jo gjujtë, nga ka dim sanë. Si ka hip, tenkat ofër, edhe autobusin. Tenkat në këllon me neve, ato tashtë ja, e në ku kash. A ishin ushtarë sërbën tenka? Ushtarë sërbë, krejtë në për tenka, ka në për cilë neve, po kërë nëllë autobusi, edhe ullën, gardian të iken për autobusit. Shka ishin të në për cilë neve, iken për autobusit, nëllë anë vesh neve. Nuk di gjonë në 4 minutë, vesh kërë e kalëshue avionin atës, e kalëshue raketen mi tenkë. Edhe ura ka qenë, ne ishim këndaj uren, një autobus, tjetëri autobus, e pa t'kali uren. E ka këput me ure, me kajta, e ka që t'inke në poshtë, avionin atas. Edhe në ka thyje dritarën autobusit kajta, edhe imi metë në qëtë i qëtë lidhë, ne ishim me sëngjirë, ne i thëjmë sëngjirë traktorit, ka që trasht lidhën në karrika. I kishim edhe lidhë se të duave edhe në karrika që me së mujtë me livrit. Mirë, po bomba e natës nuk e roki autobusit? Ja, bomba e natës veç e roki tenken edhe tenken e lëshej pe ure krejt poshtë. Edhe na metim një, vishë ne i pëthej dritarën e autobusit edhe e kishë pashkatru autobusin në kërra pjesë ku ka një dhe pra militarë. Edhe ja ka njësë aty me bomba sakër. Në thëj këndurë e i pra... O hi me kalash i ka thonë gardioni, orë gardioni i ka thonë në gudzëm me mivrohe. Tha se jefi përgjësione, ja ka njësë sajnë në gjutë ty në shka një sanë për ju thëtë. Edhe ka morë armë, thike në dorë, se edhe ka hi, ju kam shu njerëzë në kryje, me thike. Me thike. Me thike në kryje. Edhe thashtë unë ishe në karike në kater, në kratë djati bike të autobusit, edhe këmë karë që aty që, unë e kisha duhet të lijen në kështu dhe këmë hujë shkujtë shumë poshtë. Dhe isha thashtë ku të mbjen thike, e disha si në kryje ku të mbjen, edhe ka dirë zotë i më karën me kondakt thikës, i më karën balë. Edhe më kanë shu gjaki ju për hunë, edhe arra dhejnë pun të autobusit. A koni maskun, a i pa maskun? Ushtarë, pra militarë, i pa maskun, veç e ka pas shëritin e kushin në kryje, edhe kër ka desht me dalë të dira autobusit, dhe koniku i ka thonë... I drogun. I ka thonë ati gardionit, tha, në gjutë tynë, tha, meri, tha, këta, tha, e qëni, tha, në hotel të kategori iso, tha, e ka shë shka o ka nabon NATO, tha, Miloševiqi, e shka një fjallë e ronë dhe ka full për Miloševiqin aji. Të e shojtë Miloševiqin edhe ka dalë për autobusit. Tash gardioni e ka morë radiolidhin edhe o lidhë drejt për drejt me Beograd. A me këna lidhë, tash aty nuk mu e di, po e di ku i ka thonë, tha, na jemi tha shumë të rezikun, tha, pe natës edhe pe UÇK-s. Na duhet, tha, mu këthyje, ku e di ku i ka thonë në radiolidhë, tha, në të tonë, tha, nëse vdesni, e kemi urin, tha, pe i ministri, tha, tonë kini mi dërzunë dëbravë, tha, tonë, dini dekun, ta së në interesën e punë, ta ju e keni urë në mi dërzunë dë vrau këta. Po tash në ishim me të në jure. Që këj gardioni i nishit, a ishtë qaj që të ka thonë ty u kry puna? Jo, ishin tjerë. A i njef, apo është i nishit se njef? Ja, vishë që ka qenë, që është të pak më mirë, ja. Së mu ishim ja ditë emnat aty nëse, as na për veti në burgje nuk i kishim emnat, se në burgje i efin me kode, me njumër të thërshin. Edhe duhet gjithqysh mi qush të ndë vrovë. Gjithqysh ta duhet mi dërzun dë vrovë, ashtu unë i tha për ministrit. Ura u bombardu, qush mi qujnë. Në kanë këtë jatë ty, në kanë shtinë për dë rrugë. Rrugica. Rrugica, edhe në kanë qunë lipjanat në atë produkt, autobusin tonë mi lidhë nësë një autobusit tjetër, se autobusin janë në presh, edhe mi lidhë nësë një autobusit tjetër, në kanë dërzun lipjanat në. Qush mi lidhë, e ngreke autobusit tjetër? Edhe në kanë dërzuat në atë Lipjan, njështit, në gjesë, në gjartë, në gjesit, në kanë organizu tonë dhe edhe në kanë përqilë për Dubravë. Kënë në kanë qënë Dubravë, aty është këtë merë. Në Lipjan, mas pari, Lipjan. Në Lipjan në kanë finë përdhomë, atë në kanë dhokaj grimë bukë, edhe në Lipjan në kanë rreja, ka që kësha, e s'kisha rreja, të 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 garantune. Kur keni mri në Dubravë, më falë Lipjan, keni posë, njerës me plak të thikës në kry. Me plak, e ka pasur në thikë. A da dikush ndimit, para, shka u bo me qatë? Asë marë kush me ty, vesh ka, mundeshim ko ishim në dhoma, minimun joni tjetërit, me shkyna i majis, në dishka mja lidh, mja bu një grim, s'kishe të e, ty s'ki pas kur një ndim jeksore. A i rrëdhke gjaku njerëzve? I rrëdhke gjaku i tonëve, po së marë ka kush me ty, vesh shka, mundeshim qashtu të minimun joni tjetërit, ledhja me dishka ka dirë zoti e kapshim njëni tjetërit për krahi edhe ishte i jepshim dim dhe i mrena, po nuk i dihën për thëmë që shne epke Allah e tonat fuqie, qashtu që të plagosën edhe së mërshim vesh, veç të i samojshim i hi dhe i mrena, edhe qashtu i të plagosën edhe së mërke kush me ty vishtë reke samojke, si interesejke atina,
Jo, kun maltretimi, jo, kun diqysh nacionalisht, e pritshim, çdo sekundë ata kemi pas si ushqim. Nesërmën, prej Lipjanit. Nesërmën, prej Lipjanit, në dërzunë Dubravë. Kër e mi shkun në Vërgë Dubravës, në kanë zbrit të dira hymjes aty, edhe kemi po të lëllëj ushtarës e polisën atë vanë, rrëdhë burgit. Edhe në kanë shtije, mund ka rafati, mi hije në pavilionin e beje. Kemi po, se në kun, o, e ce janë, ce dyshi, be, nishi, be dyshi, a nishi, a dyshi. Edhe në ka rasti më ranë be nishin aty, ku e mi shku aty, aty o kun fatin atë aspekt që dherën kryesore kemi pas në vyllën e të koridorit, edhe në në për dhomë, ma jemi kun me dyrë të hapëne, ka tre një dhomë, edhe kemë mujtë gjithë ditën e gatë në najtë bashkë me kontaktu në veti. Dyhën ditë e kemë pas ushqim Vërgë Dubravës, ama atë o kun ushqim katastrofës, aty e ki pas ushqim në urdhen, që i kënë kuzhinë, edhe ta qëqin ushqimin komplet, ta qëqin ka një grim lëmë aty, ta leshin ka i flegër buk, edhe nuk zeshe ti mja njësë me hungër, po ta dhona i urdhin fund të tavolinave atje që filloj ushqimi. Si a bëjke bam aty, ti fillo ushqimin, po bëva ki 3 sekunda, veç ku ti a bëjke gjinë tavolinës, s'keshe ti aty, për njërë duke mu quë, se mes mu quë, i lojshe duart aty. Qka kishe të ushqime hungër, Dubro? Të le farloj gjela shqeqin, po me thonë, një lugë ushqimi të qeqin gjithë. Ki pas ma shumë ushqime dhe një flegër të buhë. Së kërë sot që vinë buhë të prejnë, ka një qësë rriske. Ki pas ma shumë ushqime atër. Edhe me që ata më duke me mbjetue. E më është që ta hajë që thot. Dyrë në ditë. Dyrë në ditë. Dyrë në ditë që ta. Me 16 maj, i një ku ka këthehen pe i ushqimit, i ku në rrasht për një, duke duhet për mra, pa në kujtë të por. 16 maj, ka qenë më ca uk me neve, uk shenë hoti në kolon me neve. Kolon. Edhe ku kemi njësë me hip shkallë dhe për pjetë, aty që në kemë posë 4 shkallë me hip në asishtë në vishkurë, në ndalë dy gardianë aty dhe pëjthojnë të në hoti, tha orë nëni, tha, a që ka tha palajteshat, tha dhe ti së të lirohesh. Dhe ca uk me fakt të njësë të liraj këtë honin, ishë me 17 maj ka posë që s'ka dojke denimi. Denimi. Me 16 maj didhen, kur nuk ka ndodhë më ullëshu dilëm, se me legjë shkun, kur t'i bjenë, se kur në denuat një 10 vjetë asin, nuk e di qëfar dite i bjenë, ama qëj që ka e ratë qëtu në dilën më ulliru, ka posë me legjë më ulliru të premte. Nalu, para se me mritë dita e lirimit të këshin hotën, a keni, a i keni njoftë, a keni bu mua betë me ta? Me pëse nuk se më karanë dhëmë mu, se pëse u ka qenë tjetërin kërëdarë. Në tjetërin kërëdarë, ama kur në qeshin më mërbuk, në qeshin tonë në bashkë, në qeshin me kërëdarë. Nuk më karanë me najtë, me pëse nuk kështu me pasë biseda. Me kënë ke qenë ti? Unë këmë qenë me tash Rametlin i Vërmetën, e Hereqët a i ka qenë, edhe me Hiselatifin e Frelefit. Kush ka qenë tjetër që i ke njohë për figurave publike në Vërgë Dubravës? Tonë ka qenë Nejda Soni, Bislim Zogje, Hideti Sen, tonë që ta kanë qenë, Bërgjë Molli, tonë kanë qenë me neve që atë që. Tonë kanë qenë figurat që në kënë bashkën me neve, po që shë në ka rahi se A mu ishit me bu muabet? A mu ishit me shkëmbyrë për mata? Po, nërvejt i kontaktojshim, se i kem pos, dhe më thonë, dikun një vijajrore, më thonë një 6-7 metrë, kem pos dherën e daljes, me dherën e daljes, kështu që kem pos rëshet. Kusho personi që të menon që të ka mojt moralin mas shumë ti, ose muabeti me cilin të ka disponu, të ka mojt? Aty e kun një punë që unë personalisht dhe toni mi kun që ku e njërë në Kosovë, ka qenë kënësia ma madhe e jonja që jemi ka shohi ma të vandë. Dhe na kishim përshemë dritarë që në bike, mi po krejtë atë vandë. Në ishim gjujtit, në ishim ato krejtë, ishim polisë krejtë, ishim bubardimet e natës krejtë, po morali o kunë që bile, shka da të ndodhë me ne, vi jemi në teritor të Kosovës. Qaj o kunë, se në mu kemë kunë në për tana bugjët e Serbisë, në ishe Beograd, në tana jemë kunë, po, ku në kanë fundë dëbrav, na kemi ditë që shka ka bëhetë. Në 90% jemi kunë, në pësi që kishtë përgaditën që na kemi më pushkatu, na kemi një ditë më pushkatu. Ama këtë kone e kërësua... Bile, eshnat ju pushojnë këto. Eshnat na pushojnë kësu. Këtë kone që asës, ishim bunja, na 4 minutë që kemi fillu, 80% që kemi kone që aty, jemi hinë luft, na kemi ditë që jemi dëtë vronë. Ama kërësua kone më këtë vronë, bile në Kosovë, e jo, asish, në unë të thëmë. Kër i ka thonë Bacuk, tha, paloj tha tesha, tha që ki mu liru, ne e mi dalë e kemi përcil, edhe përca uke ne ka thonë një fjollë, kur si haraj, tha qërë në djemë, tha. Nëse dalë, tha unë i gjallë, tha se kjo lërimi jemi, tha ka diçka politike.
Nëse dali gjallë, thaj, keni me kohë sigurt. Se këtë problemi e konë burgë dhe bravë, se nuk kanë ditë që ka të shqiptarë. Që këtë burgë dhe bravë, një ditë para se me më rinë në burgë, këtë paramilitarë të Serbisë që kanë qenë, ishën kohë stacionune në për burgë dhe bravë. I kanë tërhek ata dhe në kanë punjeve. Qysh ishë paramilitarë që konë stacionune në burgë dhe bravë? Këtë stacionune në burgë dhe bravë, se ishën kohë stacionune. Qëka dhe më tonë stacionune? Këtë kanë putin lejtë në ta. Se s'kanë pas ku me ilonë, që ati që shkanë bu planin dhe i kanë mush krejt burgin e dhe bravës. E ka pas si vend qëndrim. Vend qëndrim krejt që aty i këshin pas. E tashti, kur në kanë tërhek neve pej Serbije, i kanë tërhek ata pej burgit dhe në kanë marrë neve prej këtë Serbije. Burgjeve në kanë që aty që e më në stacionu në qëtë. A e keni kuptu në herë logikën pse ju kanë tërhek pej burgjeve të Serbisë mi u kru? Kur këmë fillu mi logikue, mi kuptue, e këmë kuptu kur kanë fillu bombardimit e natës. Hajde, pse? Se si ka fillu NATO e mi bombardu burgin e Dubrovës, e kemi dit që këtu se ajo konë në dit një që e ka të burgosën burg. Do me thonë, ata kanë menu që nëse këtu kanë qenë stacionum ushtria sërbe, po sulmohet për NATO-s, bile le t'i vronë shqiptarët dhe t'i qesin televizor. Këtë që e planë në konë i përgaditën, që e planë në konë që mi të rekë para militarët e ushtrinë sërbe, edhe me i vronë shqiptarët nësë mi umet aty në fojë që i vronë na, po me i mytë NATO. Po NATO e ka bu një punë. Ata nuk e dion, ata ka mujtë mi përqilë për shemë në bartin tonë, se ne me aeroplan, pej që kemi hindi në mërdare, dhe këtë e sa e mi dërzu e në Lipjan, aeroplanat nuk në kanë të rekë për mi jetë, të i nga përqilë. Edhe pikat, dhish pikat e vërtimit në ato i ka gjujtë. Nuk në ka gjujtë neve, shkemi ku në përdhoma, asë të një gjujtë nuk ka bu në përdhoma të burgosë, përvesh pikat e vërtimit. Se burgi dhe bravë si ka në dy unë të kredoret, pikën e vërtimit e ka në mbit qas precis kanë mujtë me qenë, me rokë tenkin e mos me rokë autobusin me shqiptarë. As të një burgosën që ka qenë autobusa, nuk ka mojë lëndime pej natës. Vesh tenkin e ka gjujtë, tenkin e ka leon që aty qenë. Edhe, u këshin hoti thëtë, dalja jeme nëse unë e dali lirë. Ju keni me kotë sigurë. Ju jeni sigurë. Qështë e ka menu? A e ka menu që drejt për drejt mu lidhë me... Ta, për mi lajmru e natën që ka të burgosën në burgin e Dubrovës. Rruj që është i mushë në burgin e Dubrovës, se lajmi ku ka apresim qdo minut bombardimin. Pak naive, me besu që sërbët e lejojnë u këshin hoketin me shku me lajmru natën. Po tash na dishim që, ajo, ajna tha, tha, kjo lirimi imi tha pak politikë, se me 16 maj dit e dile, shka së ndodhë kërkona, të njështet kish mu liru. A thamë, pa ku për mi liru, këshin liru një ditë për pofshën premten. Pa ajo ku një plani përgaditën. A e keni po kush e ka prit? Jo, ne a kemi po kush e ka përqil, dhe i dy gardian që e kanë përqil dhejtë i djera dhe orë, se ne më punë i zëllin. Ja, ja. Drejtori, po, drejtori, oca, a kun njësë të sësë me ta, se e ka përqil, dhe këtë i djera dhe orë. Oca, kush e kone? Oca, drejtori i burgit, Aleksandar Akoçevic. Oca, ka pos pseudonimin, Aleksandar Akoçevic, e ka qenë si drejtar. Edhe, na mu për fatin e tina s'ka ditë ku kush eqë. Ku kanë fillu bombardimet në 19 maj. Kanë fillu bombardimet, e ka gjujtë pej fundit, ka i njerë, se ngrëtora burgit, Dubrovës, kanë qenë të mëntu në avionë, të raketat këndra e avionë. E kanë mëntu midis ngrëtores, e këshin pa mëntu e ushtria për mi gjujtë avionat e NATO-s. Edhe mas pori, NATO e ka bombardu që ato. Mas pori e ka gjujtë jashtë izolimit. Ajo kënë ngrëtore e jashtë izolimit. Ata i ka fillu e pavilonin të se. Me gjujt bomba. Ka qenë i mushën plët me të burgosën. Po e ka gjujt veç pike në vëjtimit. Të pavilonin C. Pavilonin C. Kër e ka gjujt aty, tre shqiptarë kanë qenë ofër pikës vëjtimit në murin, ata tre shqiptarë kanë me të vranë, vdekun aty. Mandej? Ata i ka hiran për i pushtit. Po si ka bua jo, edhe kemi po këtë gardian ka nik për izolimit burgit. Kanë dalë jashtë, edhe ne i kemi thy dyrt. Kanë orë dhe ne kanë thy dyrt. Me shka kanë mujtë atë tërnë, burgosët i mi dalë në për barkë mi lajtë. Kur njës ka najtë mumra në... A më shëtë mi dalë jashtë burgu që atëherë? Ja, jashtë kipë. Qakun... Kur pëthu ka nik gardian të kujekën, jashtë të bravës? Jënë dalë jashtë, pa ata jënë dalë jënë izolu, jënë mshef dikun sa kunë në burgë dhe bravës është në në tokë, është një farë tuneli, edhe 90% atë është këmi fëthuje të në vetë, jënë hinqë atje. Asë një gardian nuk ka qenë mumra në izolimit burgit. Me të atjera dhe së mshet me ikë? Njës kishë ka me ikë, se pikat e vëjtimit nuk i ka leon ata. Ata pikat e vëjtimit i morëshin. A më mërëna burgit, kur kur shakun pikat e vëjtimit? Nëse i bombardu në pikat e vëjtimit? Nuk e ka bombardu pikin e vëjtimit e ku ishin muri, po pikat e vëjtimit e mërëna ndërtese, mërëna pikës e burgit. Edhe, po shka kanë bua ta mas keshti që ata këshin pa thy murin, vetë politikisht e këshin pa buni vrim murit burgit,
edhe me u bin, na me ikë për qatë muri tashti, se të ne jetë nesër me në fillun me ikë. U organizu një 4-15 djemë të ri, edhe dulin për qatë pikë, si kanë dollë, jashtë ta muri tashti, jenë pushkatue. Se kësin pa përgadit, plionin për të bukur ata, si këtë tashti këshuin për që të vërin me ikë. Edhe ne ishim 950, ishim. Si kanë dollë që ta 14 djemë, pe aty, veç ku e kemë një, ku kanë bunë jashtë. Automatikë atë dërët, edhe i kanë morë fillë, i kanë putë të dirahymi, si kanë lënë tonë, i kanë shkaku që atë të vrane. Për njerë i kanë vrane. So vetë kanë? 14 kanë qenë që ku i kanë morë, i kanë qitë, për që atyte i kanë këtë të dirahymi. Thënë shina, kemi metë një qëtësës në prabore, prej 19 maj. E dekëtër në emiliz 22 maj, na kemi kretë në prabore. Musë kemi mujtë mi hima ema. Se së kishë mu aty, mujtë ke varki me 19 maj ka gjujtë. Katër, me të 20 s'ka gjujtë kurierë, me 21 maj ka gjujtë apet në atoja. Po veç pikat, po atë e na ishim dalë në jashtë, edhe nuk ishë. Kur me të 22-tin, ishim tonë në praborët, në shef, në i qështë në dhejtë, edhe ka dalë një gardian në pikë vëjtimit, aty të ashtë i ku është dhe lepitoj, edhe po thëtë, tha, përgadit i tha të tonë, tha se nuk ka mu vanë sigurët këto, tha. Ju tha duhet mi ju të rhek për i këtumit. Tha me, ku dhe të shkojmë, tha, dhe të ju të rhekim për i këtumit. Po na gjatë nasë, në ishim në qasaj dhe të ju silë, gjatë nasë kemi një kamiona të ljeviz, ofër mujt, aty plët. Ata këshin për përgadit plonin gjatë natën e gotë, pru e rimar kjëtë e mdoja, për më mujt me hip, edhe më bërë rafsh me muri, se muri e nalë si 6 metra e ko, edhe më mujt pej mujt aty me na pushkatu njeve, se muri shumë i nërët. E nishim në atë ushtime, gjatë natën e gotë të ljeviz, po e dishim se këtë të kone mushë ushtare, polis për atë murit. Edhe snarë, mu personalisht nuk marrë roki që o ka përgadit e që i plenë që i madhe i tyne. Edhe ka dalë gardioni atje dhe përne përqirë neve dhe na, ta shukën vullum gjithë aty, të i thirë shukë të hadi se përdojnë mu të reke sanë, edhe jemi borë rështë afer murit, ju kemi avit mujt dikun një 20 metrë afer mujt, sa e në tha rështuaj që aty, po ishim 900 në diska edhe, s'mu ishim u rështu rështë për një, u bum rështë një, 2, 3, 4, u bum një 10 rështë. Edhe ajt delke atje me një automatik shumë të mandur, edhe thëj ke hajtë të këtë qëtash këmi ju në mru, bojnë rështë buhi. Aty ka qenë sekundi. Nuk dim gjuna si jemi rështu që aty, edhe ty full me njëjë tjetërit, pja bojmë halan njëjë tjetërit, se e pat jetëra janë, shkojt. Ta mund bindu ne që ka do më ndodhë dishka, dhe shkojnë kemi po havonë, këna ka po zisi futa havoja. Edhe jemi metë bumë me dore. Pej për të murit, në kanë gjujtë bumë me dore. Po po zisi futë qela. Edhe ku kanë fillu bumët më ratë, 950 vetë, atë veç ka fillu masakra. Edhe këm posë një kolegë, këm posë në kradjatë, edhe veç që këm po ata që ma ka kopë. Se ta shqik kanë ra bumë ndokë, i kanu ata automatikat për mi i muri. Vazhda ishi me gjujtë? Edhe tja kanë fillu me gjujtë. Atë i kanu dikun një 100 automatika për njëherë. Që që këshin për përgadit s'ke ishin mi ata, si, mësë mi po në hish njëherë, si të gjuën bumët, minu atë në veç ku kanë bu gjujtë, jetë rafal, krejt. Edhe këm po këtë kolegin ku ma ka kopë plumi dhe ka njësë murat, ta shmë ka dhimë dhe ja këm më mi ashti duërt, mi mbrojt, a më kesh pa kopë mu plumi. Të rap, edhe ta shë kolegin tjetër edhe isha kënë metë edhe unë i vdikun aty. Një më kesh pa kopë, të tjetërin barkë edhe isha kënë metë edhe unë që aty që, isha kënë rap paratina. Edhe nuk këm mujtë mu sanë me vrejt, atë gjithë ditë në gotë kesh pa vazhdu që e masakër që ashtu që. Ta shka kanë mujtë mu të tërhekin, shku të ju më shef, kanë hitë Burgosnit, ju kanë dhënë armët Burgosnit, sërbë, që kanë qinë që atë burg, edhe në hije, të i në zonë, kuj kanë zonë një, dy, të i përshkatuhe. Burgosnit, sërbë, të i përshkatu shqiptarë? Po, të Burgosnit, sërbë, kanë qinë dytë Burgosnit, sërbë, që një kanë bunë. Kur duhet ju jashtë 900 veta në bërë, a patë Burgosnit, sërbë, ja. Që shindojshin ata shqiptarë, sërbë? Po, na jemi kënë tonë një zëlim Burgosnit, shqiptarë. Ata të Burgosnit, sërbë, i kanë paqit jashtë të zëlimit, ata e në kënë në tipë gjysëm tira, në inan. E edhe atë ty të në shi, une... Qëtojnë mrena burgut? Qëtojnë mrena burgut, ku i kanë marë, i kanë hi në përdhoma, i kanë zonë. Qëtë kërë i kanë hi në përdhoma? Ku i kanë gjithë të që në ikë, e në hi në përdhoma, në inan, jenë hi i kënë pushkatu mrena burgut. Të me thonë, të Burgosënit sërbë jenë angazhu me vrosh, Burgosën shqiptar, ju ka dhonë në urë një pej drejtojt, ju ka dhonë armja, i kemi me fatë më krejtë ato që i kanë marë, i kanë posë armët e shkurta, armët e gjata, edhe ku kanë zonë, shakta, e një shqiptar, e një në shakta, edhe në shku, edhe veqë e kanë hekë kapokin e shaktit, dhe shajo bumë në shakt, edhe në e kapokin për mija. Këjtë Burgosit sërbë me paramilitarë sërbë që janë hi bashkë, edhe janë hi në përbërgë mërëna, me 22 maj,
Ma se jo kuj pushkatimi kon, që një ik pe konjt, veç nashka jemi me të pushkatun, një një kanë bu masakrën e për të vërgosën të nëshej. Në urdhën të drejtojt. A dihet që ta që kanë pushkatu të vërgosën sërba, e keni pa ju të bedre, apo dikush tjetër, ftyrën kush kanë qenë që ta që kanë qenë vërgosën sërbë, E që kam përshkatu. Pa, po, a e tim emnin e ajo? Po jenë me emnin, me mbi emnin, a i kemi edhe dëshmi në Oleksë, në gjithë kundin me emnin, me mbi emnin, a i ka qenë bele, ka qenë Serbi i Shqipëris, kanë qenë, që kanë bu vrasin 10 qanë edhe jenë Burgos, edhe ata kanë qenë ditë që kanë bu vrasin Shqiptori. Valla emni tina nuk e dije që ka pas emnin, ama jenë me emnin, me mbi emnin, jenë që jenë dhonë dëshmit në gjukot. Sa vjeta i keni identifiku kështu me emnin, mbi emnin? Katër gardian tjerë edhe ditë burgosit sërbë që kanë bua e vrasin më të madhe në bujën e dhe vrasin. Po shijet ushtarë sërbë i ushtrisë, të e këshyrë një kufom, kur i kanë bua këta këto fotografi? Të njështrit kanë liju këtë media të sërbisë më ardhe me hije në përburg me në qëzue. Shumë interesant, pëse me hije me në qëzue? Drejtoj burgit e ka bua këtë politikë edhe ka bua që edhe është kërë ka qua në qëzimin mi bu bashkë ku i karon NATO e pikat vëjtimit, me thonë se qërë që ka buni NATO janë në mitë burgosën shqiptarë. Të me thonë, krejt ka qenë loja që me fajsu NATO. Krejt loja ku me fajsu NATO, se mune tërë që mas që më plagohë, se jëmë shkun atjen kështë kushë, kërënar kushë, kështë me në morën pytje, ne në kanë kërsnu që nuk gudzoni me kalzu që jeni pushkatu pej gardianve pej këtyne, pej sërve. Ju duhet me u thukë kujshit kujtë se penatës jemi të përshkatun. Mirë, atë kujtohë ty, veç ka dalë, po du me u këthy të momente, që ty të rokë plume, ti bjenë në tokë, kjo në ndërkosht të ndodhë masakra në për koridore, kur të vjenë ty vedia me kuptu të shka ka ndodhë me ty edhe që je gjallë? Unë e për veti, si mas Bislim Zogit e shumë kolegëve të mi që kanë qenë, mas 36 orëve. Atë ditur, gjithë ditur e gatë këmë me të vdekun aty. Në estrit, diku ka ora 11-12, më kardë vedia, një lej vedia. 24 maj për vjena? Me 23 maj, me 22 maj më përshkatu, me 23 maj, 30 e dishka orë për vjena. Se mi përshkatu në ora 12 natë, një ora 6 më nxjesit, i ka dhejt njësë 24 orë, dikun edhe një dhej ka ora njën, dhe që aty nuk e divi, dikun një 30 orë, sa më kalonë mu që aty që. Më kardhve dhja, më kishë pak kap dhili, edhe më kardhve dhja dhe këmë levit kujtë. Përse këmë levit kujtë e këmë po që ishën kënë organizu të burgosit, të mëshi që ishën hi drejtuaj që kjo atësa. Mediat a erdhen me të po, atë kujtuaj që kanë orë me stikrafi? Jesë këmë po një medi e që mediat s Ja, ka të na, ku imi këtë përshkatune, nësë kanë inqizu mediat. Mediat kanë inqizu poshtë pikat ku imë bombardu pej NATO-s, edhe që ata shkanë metë në për koridore, që gjëra që NATO ku ka bombardu, që është ka ju ka bo shqiptarve, nësi ka lu ka ku e ka bu masakën e madhe, kësë i ka përshkatu i 116. Kërëse dhe koridoreve s'po duke që NATO, po duke që jëndë vrëmë, në rena pëjdores njerit. Aj që ashtu ka menu mi bu politikën se... Ti shkom pëj bombës, tavani... Bomba i ka pushkatu këta, i kemi tërhek, ne i kemi qitë... A i kemi tërhek, mirë. Edhe ti këfilësh mas 36 ore, shka ndodhë? Unë këfilëna, i shëtë ju ishin ku organizu të Burgosnit, mi afshku emnat. Gjithve mi afshku emnat, mi afshtine për roba dikun si... Kuda, nesër mas tesi në i burg, ku gjindët në i burg, në i varë masiv, në bazë temnav që fshev kanë shku atat, të izoleo me këdi shka, edhe e shëtë të i boqë ato, të i levizë dhe që i dorën. Në kësha pa që dorën, në po vedin atë aspekta shka di unë, edhe në armë kanë tërhek mu. Edhe më kanë qua, ishin në shku në salë, ishin pa që një farë salë, o kunë atje poshtë, që ati i këshin pa thonë të në Burgosni, ju tash me najtë që të që, kush mu së ngucë, ishkon hi drejtu Aleksandr, ishkon hi, kësh pa thonë që të s'ka mi ngucë më kur kush, rëni jo që to, edhe më kanë qua që atje, në mundutën që më madhu ndimin e parë, ishin kanë shku e... Mjek a kolekt ndimin e parë? Unioni studentet pavarën për Zërenit, kanë qenë të Burgosin e kanë qenë njerë që kanë posë edhe njërë mjekësore në kun... Do mjek me ta dhe ata në shkua kanë thyje spitalin e Burgut, edhe kanë mosh ka kanë gjithë që aty, edhe në mundu e po, që kanë posë ata mundësi me bo, veç me lidhë ka pak varë, një grim jëdë, një grim dishka me lopë. Që kanë dohë me ty që aty atë kujtohet, që ka ki posë, a ki po, të karo kanë sy, apo? Kom po të veç lëndunë, se këshin pa bo rrashtë aty këtë lëndunë. Do me dohë ty një sytë ka funksionu? Një sytë ka funksionu, edhe veç i kom po që aty qëtë shkatë, edhe në mundu e së një shaku ka lipi ojë. Po.
edhe nuk kanë guxuar më dhon lojë, edhe në mundum më dhon ka pakoj, punë tash kur ka rrok plumi këtu ne kum pas komplet këtë pjesë të shkatrunë këtë, mes mojas me pije. Edhe mundom me kalpikoj me malshuen fet bësh këtu, ma kishin pa bëu do çaj. Edhe mund mundu se më apoj gjim shpirtin këshë. Po aty kofshin fol, kisha pa mbietue. As 90% kun pa vedi aty. Të kujtohet emri i njerëz që ka dhënë ndihmën e parë? Beslimi un kun me këtë grupi Unioni Studentë Beslim Zogi në njerëz kryezëve atë filozë, këta kanë qenë që kanë qenë nisë të çështin kuadrun për me dhënë ndihmën e parë të lënduni. Nisë të çështë aty që kun gani shekë do që i mundu me të jap ndihmë kështu, ama ata kanë qenë më kryesor që kanë pas presionin mjekësor që kanë shumë me ta dhënë ndihmë, a këta të tjerë çkat mundon me ta jep një grim di me të lëviz, kështë ka po ki qep, po ajo kun një laj. E atë që ka ndodhë? Me të 24, në atër vinin, atër hekin për aty hit, edhe më qënë për Lipjan. Për aty në Lipjan, si më kanë qënë Lipjan, e ka po e që s'ka gjuhë, edhe më kanë qënë për Spital për Prishtinë. Spital? Në Spital për Prishtinë. Që është trajtu në Spital për Prishtinës? Ashtë të ashtë me kalzuar, është katastrofë. Më kanë shtinë operacion në Spital për Prishtinë, po opium. Në krymë kanë bo operacion, mi e kjerës, po opium. Po opium. Qëfar operacionet kanë bo ku? Komplet këtu ma kanë bo operacionet dhe mrena. Në goj po opium. Se barkin se kom nikur ma kanë në kjef këtu. Kjo kun shumë e letë në të aspekt, po opium. Se kom nik ka qenë një farë motër shqiptare. Po, a e betë shre që ka ponë, pse për bëni po anestezia? Smu shani me full, isha po asishtë, po e nisha ato të i full me tash. Edhe për i thëtë thamë opium, ka një farë boksirë, ka thonë tash ja pion e opiumin. Dhe si më kam lidhë në balë, boks, më ka u bedien. Qështu? Edhe aty ka qenë opiumi. Falë, roja, a mjeku të ka re? Jo, mjek nuk ka qenë, a i ka qenë polic, polic bokserë. Se ne ishim, thëjtë shëti që ishim na që dikushin, me ka 5 polic në rujtë, të sola operacionit. Në Prishtinë, spitalë të sola operacionit, 5 polic të armatosën me këlloshat najtu në rujtë në spitalë. Tam shënë, po ti... A petë qohë është prej dhimëtës? Qysh është? Dhimëta akun... Qysh ki mujtë me nejë? Qysh të mojshin me një venë? I lidhën për kërvet e... I lidhën me... Me rrypat në dhaj... Me rrypa? Me rrypa trupin, me lidhë së duerve i këm posë për kërvet lidhë në këne. Këne që s'ki posë shonës me livit kërë ka heqë. Edhe, kërë këm kryë operacionin, që ashtë sa ka zgotë operacionin, që ke motra doktoresha, që ka qenë në atë minutë aty, këm ka qitë kështu me kërvetë, këm ka qitë, më ka thonë, tha, ku ku, tha i lomit ti, tha, që shi përbalove, tha kësajna. Tha me stanuin, tha, se ti i ki kalu mirë, tha, tash ti kime, ka më ku mirë për ty, tha, une, me sodën, tha, i ka pejktu, tha, zotja u bofqonë. A të kështë kush ka qenë? Doktoresha shprej që a di emni, në mojë gotë nuk e di kush ka qenë e akur, që i shkun në atë ku halot i punu e në Spital Prishtinës. E mu kur së në ka ardhë. Edhe sa rënd të masa sa ditë e spital? 4 ditë e më kanë lënë që atë në spital, të i në rujtë me policë, 4 ditë në kanë morë më kanë quë e... A ishe i vetëni? A kështë tjerë Dubravës që kështë në orë plenë? Krejtë, ka ja, imi ko shumë Dubravës, atë imi ko shumë, po ishim 50-50 në të aspekt pove dhije, se s'kishë shqinë, s'kishë shqinë, s'kishë shqinë. 50%, 50%, 50% i kanë morë, i kanë vdikë në spital, po në dhimë. Kanë pas një që e ka pas veç i plumë, të marë në kumën, nuk e kunë që që i lëndunë, e kanë marë, e kanë putë kumën, për i gënë plumë. Veç samë, hajtë tja krymë samë a shpetë, e ta hekim qafë, putë tja kumën, e lënë jenë po kumë. I lëndunë dorë, putë tja dorën, sa që s'ka. Kjo kunë, ajo kunë krymë që kanë buhe. Edhe me 11 qërëshorë, të në shenina, thujnë që duhet mu të rejtë për Kosovë. Nalo njëherë shkut prej Burgut. Në Lipjan. Në falë, pe spitalit shkut Lipjan. Në Burg Spital. Qysh ju trajtu në Lipjan? Në Lipjan e veç shqiptar që ka të efshëndimin e parë. E kemi pasë dhomen e veç antë, që në patën që një të plagostim, edhe veshin vërgosit shqiptarë, që në kunë me dyrë të hafni, edhe veshin në rëshin gati, në efshin kajgrin më shqim. Unë nuk këmë mujtë më hojë, unë këmë pasë komplet gojnë e mshejle, po veç me shprejtë kajgrin tomen, ma lëshin sa më marë shpirtin, edhe marë dhe me të pastruë, ma ato këtë vërgosit shqiptarë që nërën i kanë buhe. Së marë kush me njeve mua. Edhe kuna kanë thonë, tha, për të rejtë. Ti, a kishë nevoj për kujdesje mjekësore, infuziona në isen, a ki pas nevoj për... Asë më ka dhoni infuzion, ku kushesh... Borna... Asë të një samë, hiq, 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 h
Gjusht kishim dhejnë, kërimu, kërit e kisha cakatun, nësë një me veshë, me komplet gojnë. A kishet lidhën krejt? Komplet e kom pas me hekat lidhën e gojnë. Së kisha kërkundë, më shenjë, komplet e kom pas. Tre mujtë ditë e kom pas, më shenjë e gojnë, si s'ku mujtë me e qelë gojnë. Se ishë komplet që ishë thyjnë, komplet kjo ashtë dhe një ufë, komplet e e për ishë shkatrune, edhe më paten lidhë, për me mujtë e kështë mi mori farë nivellizimi komplet. E kjo ashtë ku ka qenë i këputën komplet. E të më shi, në mujnë qënë për Serbia. Me një me dëmaj të qëshorë, për njerë me forësat Serbis, ne jemi të rekë për i Kosovë. Edhe ku në Serbi? Më kanë qënë për Zhërëvac. Në për Zhërëvac, aty e këmë po masakën e dytë Dubrovës. Në për Zhërëvac, ne i kanë morë të Burgosit, i kanë milë qëtë që. Qysh? Ty i re. E këmë po asë, se unë isha i plagosë në Romë, unë më shku në autobus i shtrenë, mi disë autobusit më shku i shtrenë pej Dubrovë, pej Lipjani din për Zhërëvac. E kënë bujarë hima i Skivjonit edhe i ka qeni lëndune, su kononi pa i ka ponë pas komin i lëndune. E edhe ku i kanë shdrift gjithë burgosit për autobusit tonë, në karo hi se mua bujarit me metë me të mërëndë. Edhe tash bujarit pra me e me zbrit, unë e mastina. Edhe ku ka zbrit bujarit në karik të fundit, në shkelset fundit autobusit, e kanë kopë për kresh. Në gardjant, edhe ishe kolona kënenën, kolona kënenën e gardjanve. Edhe kanë silën tanë, katastrofë kanë silën dhe s'ka shku 5 metra orëzu bujari. Edhe unë isha me tashtin në karik të autobusit, në shkelëse të fundit të autobusit, daljes të i prit tashti që vinë të më tërhekin mu. Kër e kanë po, si shka kanë bu, kër i kanë ra bujari të fart, e kom po bujarin që e kanë mytë. Edhe ka në bikqyërsi, ka qenë bikqyërsi për Zhërëvacit. Edhe u ka thonë, tha, shka u buj kalzun, thanë që kjo ka vdek, edhe ka thonë, tha, merë në tha, pështjën dhe në qebe. Edhe më kanë... Të me thonë, a e të më thonë, Bedris, që e kanë mytë me dajak? E kanë mytë me dajak, me dajak. Me dajak, me dajak, njeri... Me dajak e kanë mytë, që atë nuk kishe me treset me... Që su i kanë policia Kosovë, do palica, do asishni që përdojnë sëtë. Pa ta i kanë posë bizbul, lakajt, drunit, të lë farloj, shqip këtë hekajt, me që ato kanë silë. Edhe kur e kanë mytë. A ishë plagosën? I ka posë kumën e plagosën. Edhe kur e kanë mytë ato, më ka thonë gardioni, e më bikqyrë si tha, balë një njëherë, prit një njëherë, edhe një njërë më kanë kapë mundë të tjerë. Po? Kur më kanë kapë mundë për kësh, unë ishe i pale vedëshëm, se s'kisha, kisha upëm, si ishup imuniteti, ishup krejtë, se s'kisha ushqima s'kë gjojtë. Në drejat kujtuon ftyrat e shtynë njerëzë, pëzharan? Ja, në pëzharavatë s'm kujtuon, ata e se tonë kanë qenë, në atë ku kanë qenë gardianë pëzharavatë, se tonë kanë qenë, se tonë që masa nëjnën i prunë gardianë të Dubrovë, se i quna nëjnën e i vendasën, gardianë të Dubrovë, se t'i pionit t'i një, i quna në përpuqët atë jetë. Në qëtë fillim kanë qenë tonë, po gardianë me neve kanë qenë. Po edhe ata hinë kullonë me që ata po 90% kanë qenë gardianë të pëzharavatë, atë jetë. Edhe ku më kanë marë, mu më kanë shtinë dhomë, e më kanë marë, kanë silë edhe në mu në shpinë, po ka dirë zoti se më kanë shu që ta dy gardianë për kreshtë, isha i po levezhëm. Ku më kanë shtinë mu në dhomë, ishë dhoma nishi edhe dyshi. Mu më shtinë dësh, këtë burgosë të tjerë këshin palon nish. Edhe kanë marë që të e këshin pashti që ta që e mëtën para meja, mojnë me qeve këshin pashti në dësh. Himajtë. Bujarin. Edhe po vjenë në bikqyësi, edhe po më thëtë tha, a pinxë që ta, unë nisë më isha me forë, se kisha gojnë e mbyllë, në pja bëjnë me kryqë, po pinxë. Tha, dinë me shkru me lezu, thash po. Tha, bëjnë marë lefë, si ka thona, tina, tha shkru me hemë në bjemën tina. Edhe ku morë një, ku më shkru hemë në bjemën, bujarima, s'ki vjenë Gjakov, edhe kanë morë me qebe, kanë të rejkë jashtë, edhe u kanë thonë të në që të burgosë një tjerë, hini ju tashtë, se toni, thanë, këthej me kuj prej mujtë, mësë mi poshë kanë ka bujnë. Ate janë hi të burgosë një tjerë në dhomë atë. Ku janë hi, mashtarë dhe e kanë thirë doktorin marë me në kontrolu muë. Për Zhërëvac. Kur arë doktoru ka thonë, tha, kjo e tha nuk bënd, tha, kjo sështë kukun, tha, këta ozullë 2 milion këtu, tha, këta duhet mi qurë, tha, për spital. Tha, ku mi qurë, tha, për CZ. Edhe të njësit me në gjësë, kanë fundimin e porë, edhe më kanë shti në dimë porë, më kanë përcjellë për CZ të Beogradit. Ku, që ka të më thonë CZ? Qendra e para e burgit në Beograd, është, janë një kriminel që kam dhonë në atë vanë ishë atë vanë. CZ Beogradit ishë qendra ma madhe, për mdo ka që është në Serbije të Burgosë. Mirë, qendra Burgosë, me pëse me qëtu atja? Pa që ti ishë dhe si spital, ishë po, edhe ishë si përkujdesi mjekësore. Qunë në spital atje? Po, atë më para në Burgë isha unë, po kishë edhe mjekë aty, po unë këtë mjekimin që ma kanë kry, ma kanë qunë në kan spital qytetit. Në spital qytetit, në mas 2 ditë, si më kanë qunë CZ, një në ardë mjekë më kanë kontrolu në Burgë, edhe pe aty të kanë thonë me që për qendrë në spitalit në Beograd. Edhe që shkallove në qendrë në spitalit Beograd, a u shtrive atë?
Ja, ja, s'ka pas aty mushtri, aty vetë qeshin me përcjellje, me armë, me krejt, edhe të kontrolloheshin, edhe të ktheheshin, edhe më kanë qenë kanë bërë operacion aty fill. Po. Njësë, të mas dy ditë që më shkun... Qëfare ka qenë kë operacioni dytë që e kibon bërë? Me të rëgu operacioni ka qenë shumë i mirë. Ta shë realitetë... Naturisht të ka do të natë me ditë se këtu ka posë anestezion. Aty, kën kanë qenë dhe për cilë sa që kanë qenë marë me të shkurt të manënën edhe i kanë thonë, ku ka dalë doktori me më pritë në koridor, për i thonë, thanë, na duhet të marë me ta. Për i thonë doktori, ta pëse marë me ta, tha, kjo është të terrorist shumë i rëzikshëm. Tha, që shka pjotëm, ju me më najtë jashtë hekrav që atje, sa ta kom tha unë ndorë, tha unë je përgjësi për ta. Edhe kën ka marë drejtë qaj mjek, ka qenë mjek maksilofacial, se kishë punë maksilofacial, më ka thonë, përshka për gjizjes, ta është e mushtarë u që kesë. Tha më folë, tha se po të pësë, tha nuk më interesën, tha unë tha akumë punë i betim, tha mu nuk më interesën e punë. Edhe operacioni ka qenë... Këtë të dami? Ja, më operacioni ka qenë shumë i sukseshëm. Që o kryje. Qëka ka intervenu atë kujto të ty? Komplet me ka bu operacion këtë pjesë. Në Prishtinë që ma kanë bu, ku na kanë morë për me naqu për Lipjan, më kanë re e mi kanë shkatru komplet operacionin. Komplet që operacionin. Komplet që operacionin që është kërë në Prishtinë. Edhe ku më ka bu e operacion për zhërëve, atë në Beograd. Jetu më thonë që mas operacionit në Beograd ta kanë shkatru rohjet? Mas operacionin në Prishtinë, pej maltretimëm, morë me naqu për zhërëve. Shumë mirë. A ta shkatroj dikush me rohje ma shka jo? Qatë ditë. Qysh? Qatë ditë që më ka bu operacion, më kalu dhe se më ka dalë opi umi 80%, e më kanë morë me më pru në CZ prapë, në CZ ku më kanë pru ishën 4-4, kisha koridorin ku kisha me më dhomë, e më kanë lu në 4 por, dhe në 4-4 të më rej shkallët për pjetë, në 4-3, dikun më kanë lu pa vedije, edhe ma kishin pashkatru operacionin, edhe më kanë kapë kresh, veç ku e këm pa vetë në dhomë. Masore, këm posë se dije, vish kërë këm po vetë në dhomë. Dhejnë 4-3 e mojnë mandë që më shkue, të ju mojtë për mujtë, për i maltretimëm, edhe kërë këm po vetë në dhomë. Të njësit i nërë më kanë mojë prapë më kanë qunë në spitali. Këm ka po mjekit njësit, ka thonë, ja, u ka thonë aty në thash ka keni bu, tha unës mund në tha mu me po gjo këto. I thanë, po zë bënë kështu, tha, lem në tha mu, tha ta marë dhe herë në dhomë, ka moraj, mi ka kje prapë që është e keni punë gjithë gjendë, dhe thamë nësë këmë shka me i bu muaj. E dhe më ka mojtë... Kanë ngu mje për bëte? Po që farë të ngu një... 6 mujë ditë më kanë leonë që të që. Dhe ka një motër, ka i herë me të adhonë një opium, një infuzion. Të ndoj keni infuzion 4 ditë. 4 ditë, ishe po mujtë më hungër, po mujtë më pi, një infuzion 3 ditë, 4 ditë, që të ke marë, me të adhonë. Ishisha ku veshin motër në përkredar me të adhonë infuzionin, e emershin gardian, se që drejtojnë në Burgi Dubrov se prune në bunë drejtar në CZ Beogradit. Për të burgosin shqiptar, ata ja donë ndërtesin e veçantë. A i sërbi Kosovësaj? Sërbi Aleksandra Koqeviç që ka qenë drejtar i Burgi Taca, që ka qenë drejtar i Burgi Dubrov. Janë special me juve atje. E prune ata dhe donë pavilionin e veçantë. A më shumë jo anku ati, që që prune? Kishë ti me ta, asme folë, asme fore, ku kënd të nërësh. Edhe... E sheshe ti motën që ka vjen me të adhonë infuzionin, e mërshin në infuzionin, vishko e mërshin e aqelëshin e bëshin hegarin e për kërëdarë dërshin, edhe se leshin morën me të adhonin. Edhe gjithë shka në isha ti thonë, shka për dana, për do me ju vë terrorisa, për do me ju adhonë ndima, lejle, copin, qëtë, gjithë dhe sana, kune e, pëse që kështë në mëmën, gjithë dhe sana me të matretu, po, ka dirë zoti, kemi mbjetu dhe asë. Edhe, Beograd, qëndrove në Burg, deri kur? 6 mujë ditë për kom qëndru në Beograd në Burg. Edhe në tërën që në kanë mërë, në kanë tërhek, në kanë qupë për Mitrovicë të rejmet. Jemi të full për 99-2000. Në më thëmë 2000-ën tërshë. 2000-ën, ku është arrashtu mirë Lëshevishi, e kanë pru që aty në CZ Beogradit, në shkemi këtë vërgosë të shqiptarë duf me në tërhek. Se fillun protestat e mdoja, fillun më rëziku burgi, se e prunë Miloshin që aty në burg. Edhe në në kanë tërhek, natën në kanë tërhek, në kanë qupë për Mitrovicë të rejmet. Edhe në spital e Dvurgit, Mitrovicë Sremit, o ku një për spitali... Me të full Mitrovicës, shumisë njerëzve spjegoja, Mitrovicës në Sërbi. Mitrovicë Sremit, atje... Sremit. Po, Mitrovicës Sremit, atje... E cila është ku, në cilën vend... Pjesë me i vadinë si bjënë Sërbis, atje... Do me thonë, largë, jo Mitrovicës Kosovë. Sëmë s'ka Mitrovica, Mitrovicës Sremit, pjesë me i vadinë, atje... Atje, e jënë ku në kushtet më të njëra, luftën n O ku një trajtim pak më nëryshe, mjekë të jenë kun që në kanë kontrolu pak më mirë, ushqimi o ku pak më i mirë atje, se fillun të shi minarë vizitat, atje jemi kun dikun një 400 burgusë në shqiptarë. 400 shqiptarë? Po,
Edhe kone ki taku prej njerëzve që njifën sot prej Pozharanit, në Burgë e Brodit, në Burgë të Sremskë. Ka jemi ku njëse të sesim i shkut njëjt, ka jemi ka në kanë qusën e karahisë, se ku në mërshin pe i ndhomav, një autobus me qatë autobus, ku në qeshin, në qeshin gati si njëjt. Po kishet dalimi, për shemë, ta kojshet dhe të brakocit, në kujtë jetër të brakocit, ta kojshet platë, ton nishim për një vepër, ton nishim të njëjt. Veç si e shishe, si në nishe si jo ka kërset, dhe jo këtë dikun të ishe ku, ku i puna dhe të bëgosin shqiptarë. O kuna e përdeqme që i shishe që në bëjshin drime, jo mi qune për gjykata, i mërshin pejmi të rëvit sremit, ati të bëjvodin si përshin në Leskab, si përshin në Pozharac. Edhe sa ne e këtë në bëjvodin? Në bëjvodin këm ne dhe këtë tjena një me 30, e me 29 në ndorë të natën e 2000-nites. Edhe? Me 29 në ndorë e më lirue, pejmi të rëvit sremit. Se erdhen kuj që kush, pe Ženevi në kunë në kanë qenë dhe Zvitran, të kuj që të kuj Zvitran, edhe pishojnë jetën teme që veç është në përfundim. Dheri momentin që vjen kryshi kush me të po, ka orna i familjar me të po? Po, familja fillun të është vizitën në mina bu. Në dy mitën, apo? Në dy mitën, fillun familjarët me në orna vizitën. Beograd, a më ishën marë me të po? Në Beograd, në ashtarë, dhe një herë ashtarë në unëm ka po, herë në dytë nuk e kanë liu esë, për shkak që u bu protesta Milosevićit, dhe në orë dhejnë Beograd nuk i kanë lënë të që me në orë të burgi, se në tutë, e kanë këty po në po. Që shëkujton vizitën e nërës Beograd? Po, që ajo është se nësë keshim asë kontaktat, në të ku kënë të mërë, ajo kënë të si jam ma ma dhe vëqë së marë me të tregu për shemën, se që shë gjendja, që shë në familja. A i ditë që e lëndu, në fëtyrë? E kanë ditë se ako gabimi shumë i madhë, o bo që aty që në atë Burgosin Dubrovsh ka jemi kunë, që jenë shkuj kanë shkruajem në atë sanë dhe u ka rapë shemë në salë poshtë, mi shkruajem në atë tonëve, shkajnë ku që atje nëltë dhe shumë të Burgosin që aty e kanë shkruaj dhe emnin tanë, që është i dekun. Edhe ka pas fatin e kërë kanë marë për e që aty të minë a që për Lipjan, a i ka pas fatin e kanë që për Pozharavac, ose kanë që për një burg tjetër, Nishit, edhe nuk ka pas shansë me një mu për të Burgosin që jenë me që atje. Edhe kërë liruaj për i burgit është ardhë. Si ju ka këput dënimi, ka përfundu, o është arë dhe ka dhonë intervjist për mes media që i kom po që i në vroa e filoni fisteke dhe ka dhonë edhe emnin tamë. Kush ka qenë që i ka dhonë? Êshtë dhe një djali i stogit o kuni i Burgosit. Do me thonë, për që sa intervjist e ka menu, familjat ka menu për vdekun? Familja komplet e kanë menu që është i vdekun. Sa muj kanë menu që i vdekun, disa kanë marrë që i gjallë? Unë ja 3 muj ditë dhe është sa ka qenë interesant që ku kanë arë kuj që i kuqë në CZ, edhe më kanë vizitue. Ata i këshin posë dhe emna, edhe po vjenë për më thëtë, tha, ti kush je, tha, shumë, vetri ku kolej, ti merë pikqyrë, tha, ha, ka qenë një zitrej, shumë, edhe për thëtë, tha, tha, po familje e me s'kom kontaktin me ta, hisht, tha, shumë, tha, me s'ki dertë, tha, se unë, tha, në kofë, kismet njësër, tha, këmë shku në familje të unë. Edhe më ka thonë, tha, ka mundësi, tha, ti mi në shku, në e bishin do letra, kanë qenë do letra, me ma shku, tha, një farjetë të tonë dhe këtu, tha që ata ta një ofin shkrymin, edhe në konkurë shkollën e teknikë maqineriet për gjithës, me germa teknikin e ma shumë i mësu në shkollën me shkru, edhe ma e shkru i shpejt atë djetë, edhe ajetë njëstrit, faktikisht si kam rrinë Prishtinë që atë djetë, njëstrit me në gjithë o shku në familje të eme. Edhe u kishtu familjes që... Prej lep. Në prej lep. U kishtu familjes që unë... Je gjallë. Kom qenë dje, kom vizitu në Burg Dubrovs, edhe kom po vedrin, edhe... Ta është ta befasurën, të vinë sa është e vërtetës, që ja besojnë në të aspekt në shtatë. Edhe thëtë të ta adini shkrimin, thëtë po, thëtë që, a që ke letër e bedris, edhe që atë të tënë që fillojmë të në që me pas kontakt për mes kryqit kuqë, edhe fillojmë vizitat me në artën që. Nona ka ardhë në Beograd? Nona në Beograd, atër baba në Vojvodin, për shdë muj e kanë pabu e një taksist special, të mali të zi, edhe vikin e i merke. Ka dhe të antartë familjes në për që ishim dhe të Burgosën atje, e pagu ishin në mujtë edhe vikë, a i përshë dhe mujtë në Amerikë, edhe i vikën vizitë në Mitrëritë Sremit atje në Vivaldin, në vizitë ishin përshë dhe mujtë. O, unë e tash isha i denun me 13 vjetës sënë. Qush ka qenë reagimi nonës kur t'ka po herë në parë? Pa, e dina jo, e dina jo, qush jëmë kune, qush më ka po ajo, ishin 14 kila sënë, po, apet që apet kërë, ka atu që je gjallë, apet është këtë ndryshe, se... Se unë edhe ma që jëmë arrestu e kom nëjë në burg, unë nuk kom posë vizit, hish njëherë në fillim që atërje. E mas 6 mujve që jëmë arrestu e në burgos, më ka një qik e ojtës babit, ka reziku në gjatë luftë të ma që ka qenë në atë kunë Kosovë, në nëndorë 10 orë të 98-ës, e ka reziku 2 më ka në Beograd, e më ka vizitu e. Qëtë që vetë në shqu është ardhë, e më ka vizitu në Beograd, 2 herësh. Edhe mu me qatëri, me qatëri, 10 orë të 98-ës, dhe këtë një janar
2001-tës, ne nuk kemi pasmu kontakte, 2000-tës, ne s'kem pasmu kontakte me familje, me kërkëndesh. Se s'keshe mu ata, ton ishë një në Shqipni. Kur lirohësh edhe këthesh Kosovë? Une me 25 nëndorë, une kuj që kuj zvitran vinë edhe e mëshojnë që ato edhe shkujnë drejt për drejt të prezidenti Jugoslavisë edhe i thujnë i Serbisë, ose i kuj i thujnë që këti personi ja bojnë një kërkes me shkrim në Natasha Kandiqi që mi morë mi qu për spital edhe mi bo për atë qënë mi morë në spital se kënë jevi që i tatina. Edhe aja kishë pa nënshkru edhe bo fletëshimin tam, thot, edhe sot e kom fletëshimin shpit, thot, për shkak shëndetit bo të putja denimit dhe në shërimin e tina, se s'ka bugjet në Ministria e Servisë një apague operacionin e tina. Edhe unë s'pë di sanë, unë e kisha, qëtë ditë e kisha vizitin me morë. Edhe po pres vizitin, ku vinë familjarë të unë, familje e me zvjen, jesë i shokun, thasha, thush, kam dovi, po në shqiptarë dhe si edhe, kishim telefonin jashtë, mm-hmm. Në kishim punë, mund shme telefonin njerë një avë me folë. Mm-hmm. Edhe kishë tjetër kush që atë ditë me folë rëndin, edhe për ju thamë, thashtë sot e kom rëndin në dalë, kishim ka një minut me folë, mm-hmm. Thashtë du me dalë në telefon, edhe dalë në telefon jashtë, kur dalë e marë telefon e thiri vlonë, thashtë, ka bu për vizit, dhe ku je, thashtë, halonë, burë mi trojit sremë, pëse shka ka tre, dhe ma në kanë thonë si ki mu liru sëtë, jesi shokun, qyrë, mu liru une, mm-hmm. Anë 10 vjetë halaj kom bojsh, e ka thu. Po. Po, kryqin e kushin në Kosovë këshin pa informu. Mirë, eh? Ama ty dhe që atë moment s'ko t'ka uzon kryqin kushin, është të negocu për ty, je në listë negocimit, Natasha Kandiqi po, po shkru për ty. Njerë në 3 mui, veshin Natasha Kandiqi, në që ki ka do letra që im ka interesuar për ju e sanë, ama unës kisha pa ditë sanë. Mm-hmm. Po aty në tash, presidenti ja kisha pa këthy e kryqit kush kërkesën që e kanë bu, edhe ata kanë marrë, kanë punë në Prishtinë, dhe munis këta marrë më marrë mu prej Prishtinë. Po familje s'ka ditë kokosh. Mirë, edhe? Edhe vlav të shikë. Je liru. Vlav të shokohet që është mu më kanë tonë kokon më liru e sanë, edhe në qëtë sekundë. Edhe një kisha pikin e vëjtimit, aty afer dikun më thonë 2 metra. Edhe për një të i thonë, tha në telefon gardionit, për i thë, tha ku ka la i vedre, ku ka la i vedre, e lëshaj e telefonit, më abonë mu, tha, edhe hinë mrena. Ko hinë mrena, për më thë, tha, ku ka la i vedre, thash, une, tha, mërit e shatua. Pse? Dhe i e katërrejk e shpektuit. Tash, e desha si në kam qënë për i spital, dikun më më përru, je më gotë. Dhe për jo thëmë shokve, thash, une thash, im ka shpejt dika, ka nuk e dije. Mm-hmm. Edhe kom morë që atë u shka kisha një qënë sen, dhe jem dalë në kërëdër, kur dalë, jem tesh një Gjerman. Kisha një Gjerman i kujqit kush, pej për shtinje më morë. Mm-hmm. Edhe për më thëtë, Gjermanisht, tha, her ku kale, i thash, ja, tha, une thajem, tha, qështu, qështu, se disha gjurë mirë, për i thëmë ati, i shku një Beogradë, më thash, apë më përkëthen, që kam thëtë, tha o kam thot 5 sotit i lirë unë, qërë tha kur ki fletëshimin, e kishë pas fletëshimin aji. Dhe tash kur marë fletëshimin e ledzej, tash që shmi e tregu në kolegë dhe në dhomë. Po i thëmë gardionit, tash këm harru dhe shka, tha zë bënë mi më anoshe, që këm harru dhe shka, këm më marë, tash në smunë, edhe jom hidi në dhomë, i këm thonë, tash, unë tash im ka lirë unë. Ku të mërinë Kosovë, tash unë ju lejmë rajë, si kishim shtip dhe telefona, asi edhe, pe aty drejt e këm orë. E më kanë putë dhekë tjerë në një mërdarë, në mërdarë kanë dalë kuj që kusht tjetër. Mm-hmm. E më kanë marë, se këta ishin kunë vishë dhe një mërdarë me më ndërzu, mm-hmm. Mërdarë me dalë tjetër me marë dhe më kanë ndërzu atë ditë. Në shpe, atë tëri kom fillu e të në shimim mjekës të Kosovës, mjekimin në Kosovë, në Kosovë i kanë që tonë mjek durët. Si s'ka gjumë, atë tëri është organizu e një farë shëqatë e shpresa projekt është në Zicër, është Ramu Shardini në kontakt me ta dhe më ka lidhë me ta, po? Buja Gjim Ramadonit të në që i kom kontaktu me ta, po? Edhe më kanë morë, mi kanë bu letrat për një javë ditë, mi kanë përgadit letrat. Ku të kanë qu me të mjeku? E më kanë qu në Zvicër, në kontonal spital Bazelit, aty... Qëfar intervenime o bu? O jo aty në bu tri operacione. Veç ftyrën, adhe komë? Veç ftyrën, ja, komë të të në që i kënë kry, ato se pritojshë mu, ishin bu dhe të operacione, anë po, isha lodhë. Ama në fëtyrë, tri herë kanë intervenu, se dy spitali në Zvicër se më kanë pranju, veç spitali kontinental spital Bazelit, drejtori i tina më ka thonë, ta qërë, edhe kur më ka thonë mi nërshku për mi në operacion, ka thonë, ta 50-50, e më ka të garantej 50%, ta së është operacion i shkatrune, tha i bune disë herë, tha, po na kemi bu sa të mundem. Operacioni diku ka zgat një 9 orë. Qëfar loj operacioni, po bëtë fjallë? Është komplet operacioni, këndirën që duke mu bukë operacioni në fëtyrë, mu bukë në ta i theshin me buljone, me pjesë aluminë, me asishne, që në garantu se këshë për mi kopë ashtat nërveti edhe komplet, në nërë ka zgatë operacioni, po, o du mi gëmbëllu vlaznit e kajtë po. Shqiptarë në Zvicër, mi gëmbëllu 56.000 franë,
mi deponu në gjerë logaritë spitalit edhe mi hi në operacion. Edhe në fund, qëfar rezultati ka kalëzu operacioni? Edhe këm po mas 3 dite vetë në qërshem në qëfar gjendë jam, mu ka dokë si është operacioni 1.000.000%, si e 100%, po 1.000.000%, mi e kim të ke nuk kim qërë që i knoqën, se s'kom mujtë mi kryqësh, unë isha 100% i knoqën, se qërshet disha vetë. Qërshka ndu pomja ju të para dhe pas që ati operacioni? Katastrofë, po kënë, katastrofë. Qërsh? Po kënë, qëketë që unë nuk kom mujtë asë më ushqyje, asë të një këtu se kom posë qilë dhe lepër, kom posë qilëne, edhe ka posë kontakt me hunën. Komplet dhe fërmorë, ja kënë e përzinë, edhe shka kom gjënë atër që mu mi hunën, më kanë... A ke po me një sy? Ju, edhe sëtë ja, edhe sëtë nuk ka shantë operacionin... Ok, një sy është pishnush, komplet? Po, dy hëmë shku në operacion në Turqi, edhe mjekë në Turqi kanë thonë së është i damtun, nuk ka shantë, po që shokon gjënë, ja... Sot është mirë, sot ko fisho një Kosovë mirë, një Kosovë tjerë, edhe pse jo që shkem pas qef, mirë është. Super, përveç këtyrës, te je shumë i artikulum, i disponum, me vullnet, mu po me interesan sot në qëtë Kosovën, që po thu të mirë e të lirë. Atë ka marë naj prokuror i Kosovës në pytje najherë për krimin që e ki përjetute. Ja. Nësë shëqatë individ, ja, na kemi dhonë, kemi ngrit pa di akt akuzën në gjukatë pejsë për masakër dë brazë, s'na ka marë kërë në pyjtje kush. Unë në u leksë. Keni ngrit pa di kalëzim penal, vetë keni bu ju ishtë burgosë? Ishtë burgosë, e të jemi ngrit. Sa për juve? Jemi kun një dhejtë që kemi organizua, kemi ngrit pa di në... Kush e kush jeni? Me nejtë Hasani, me Bislim Zogin, me këta tonë kemi organizua dhe kemi bu. Unë në u leksë e marë në pyjtje. Një 5 hëjë mërë në pytje në Uleks, edhe aty këmë ngrit akt akuz, me mbjemen, unë e këmë mujnë e te 2011, se këmë bërë këta dhe... 2011? Po, 2011, se dhe më kanë thonë, përfundimisht, më kanë thonë që a jenë gjeni marë me dëshmue, ku të arrestuën ata në Beograd marë me dëshmue. Thash me sigurimin e juve, jem gjeni në këtë sërbi me shku. Po, sigurim t'juve nuk shkoj kukun, ama me sigurim t'juve dhe shatë që 11 vjetë, asë të një sanë kur dëshmi tjetës më ka këty. Kur, hiq, se mua kush me atë punë. Të është, për mua të merë, se aj që ka bo krenë nuk ka. Shokët e to, a i ka marrë dikush në pytje që ta bashkë burgosën? Kur, kush, hiq, është për mua asë të një sanë për masakër dë bravës nuk ka bo. Bile, kur nuk e më ishgenjën se me këtë punë. Të me thonë, prej vitit 2014, krej kompetencat e masakrave që ka ndodhe dëshmive që i keni dhonë dëshmitarë si te Neulex, për 2014 kanë kalu të institucionet vendore. 2014-2022, njën bo 8 vjetë, që 8 vjetë, për kush së marve juve? Kur, heqë. Në hagë, a keni qenë pjesë në i procesi? Nuk kom qenë fizikisht, ju ka lëshu e kanë morë ata një incizim edhe ja kanë lëshu ati në Hogë Miloševićit në të kohë, ku akun ka dënjuhet. Edhe di e jumë ku të i përqilë kështë fizikisht drejt për drejt, edhe për të tha, kjo tha është rranë, tha që këto tha adin tha kajtë botë, tha që këto tha ka bunato, ja tha. Kjo tha rranë, tha që më thojnë mund, tha që këto tha ka bunato, ja tha këtë. Kush ka thonë në Hogë? Miloševići. Drejt për drejt, që okun ju ka lëshu incizimi për mes të televizionit edhe ka u ka për cilë, përta, ju përta, kjo rranë, këta tha ka punatë, këta këtë bombardim. Me që datë e masakra e Dubrovës ka qenë pjesë e akt akuzës në Miloševićit? Po, në hau. Ama më të e për asë të një, në kemi për shemëll, i kemi me emna, me mbi emna, këjtë kush ka bu krimin, kush ka qenë kryesu edhe se marë kush ma të të. Edhe i ki marë me veti. Komplet që ta me datën 4, 8, 2011. Me emna, mbi emna. Me emna, me mbi emna, me krejtë, jenë që të qëtë të tunë, shkajnë kun që kanë bu krimin edhe se marë kush. Dragolub, Jankovici ka qenë minister në atë ku që në dhënë urdin për më në punjeve në Dubrovë, më në pushkatu. Mu po mjen ka që kërkur s'ka marë mua, sa po ta është du me ta bu një pytje pak ma të shtirë. Sa ki ymër ti me pritë, deri sa ti kujtohet nëjë prokurori apo polici tonë me të marë pytje? Valoj, për qef, nuk e më delë shpirti, po i po ata pa fargrilla që e kanë buket kremë. Se apet nash kemi sëtë gjallë është, po unë e kom shumë shukë që kom qenë me taj, kom sëtë thmine tyne që sëtë
Në adim shka kemi hek veç borat e tyne me gjithë, mas lufte, me gjithë ku jenë dëvarosën. Edhe alok krejt nuk e në gjithën, trupat e tyne ku i kanë varosë mas lufte. Qa ka ndollë me trupat e në? Alok nuk djetë ku jenë gjithë, krejt trupat e tyne nuk e ndollë. Ne kemi gjithë shumicën, kemi gjithë Offerburgit, atë i kanë qitë një ledinë aty, për nuk e 100% halat gjithën. Alok 100% nuk e në gjithën. Unë pëtëm, ne kemi shumë sanët, po dalë në bile trupat e tyne me dhe dëshmi ku janë trupat e tyne. Familjarë, sëtë më koni lirë. Unë kërë kom dalë pej burgit, shumë shokë më kanë vranë, në jene shumë grëftetarë e sanët, po më kujtuat një ilake jeme, një kabile jeme, e ka pas djallë në meje gjdukun, me sakët mejes. Edhe po më thëtë, vedre thë tana, thë po bile thë, Më mujtë të marë një, thë së kërti që shtu, thë më thonë, që që ki gjempe për shemull, është idealit tënë që është vra, dhe që që gjempe api vërosë, dhe që atëri thë më kishe këta 50%, thë mërzije, thë mi posë, thë një shrejt tina dhe mi vërosë. Kjo është të familjar që këna mundën mas shumë ti. Që të senë, për mu është ka punuat shumë pak për shumë për të gjona. Tash, po më interesonë edhe me qka a ki mujtë me u marë me diqka me vetë vetën mas luftës. Mas intervenimeve, qysh ka ndiku je gjenerat me mu? Qka ki mujt me bo me pjesën tjetër tjetës tonë? Që të me thonë, kur o kry lufta, ko gja i ri, ki mujt me vazhdu tutje, me qka ki mujt me marë edhe me qka mirësh? Në 10 vjetë mu ka duf mas luftë, mu marë me mjekim. Po. E tash ti, ka dirë zoti, që ty ka shpia me, i kom me 4 vlazën tjerë. Po. Edhe, Unë që aty ka shpia fësina, jem martu, i kom dhe fmi, vajzën e kom të ashtë në klasën e 12, djallën në klasë 8, edhe që aty ka shpia, kom në shkallën e invaliditetit, kom në shkallë të parë jam të invalide, me që atë penzion, tash po më vjetojmë. Po më vjen mirë, po më vjen mirë që ki kriju familje masë. Me hinë punë, kom lypë punë, po në shkalla në altë, me hinë punë fizike së shumë, për me hinë me najtë në punë, s'ka punë për me najtë, për dhe mela s'ka punë tojnë. Po mija, ka dirë zoti vlaznit e familje. Ka në qeveri edhe në prokurori, që nda që aty ka punë për Demela. Qush po shijet? Si do mos prokurori. Aty që të aty është i një ka shumë të uaj. Aty s'ka koment. Me gjithate, ka njerë që sot menojnë me lëshu Kosovën. Mu po më interesan që o menimi dikuj si te, që ka dhonë shumë, ka bajt armatim në krah, ka mujt me ikë që atëherë, me shku Shqipni, me atëherë, Mos më këthyn që të Kosovë që ashtu të kupume, pëse s'ki ikë? Edhe në atë ku, edhe mas lufte, ku e mbo për atë që në Zvicër, ngruja Gjim Ramadanit me Analiza Shneller, Valdete Hotën, Gjem Tanusha që ka qenë një luftetar i Macedoni, shumë djali fortë, sënë, kanë thona për të më najtë Zvicër, se Zvicëra mundë me të dho letrat për një minutë. Po, A e Zvicraj, kam pa thonë, tha bedrejt, tha ndesh me nëjë Zvicër, tha, po ti bojmë letra, tha se ti për më punë pra nëjnën, edhe s'kom pra një, edhe sëd me më thoni, ki të në letra të tre shtetë e bashkimit e Europian, për qef nuk shkoj mërë një në advanë, se nuk është e vani eve. Për që ata shka kom menu, që ata më ka realizue, edhe për qef se që e këtë vanë kërë. Qërë dhe tjetujmë, mund tjetujmë disi, me kushtem, Aty në nuk më e... Për qështu që ka shko sëtë, nuk më e thëmë kur gjumë. Në ku që e shë që ka bëtë më mirë, në ashtë ajnëoli, a sëtë për sëtë më ajnëoli, sëtë veç mundë a mi o thoni, shala, a keni jetë mirë, se së mundë është sëtë, me qëto kushtë në Kosovët merë. Për fund, që ka lypë të i prej institucioneve të Kosovës, Bedri? Une personalisht, une mas shumë të lypë të muzë bardhë, masakra dhe brazë, me punu prokuroria edhe me ngritë, pa di ndaj atyne që kanë bo krimin. Ne kemi me më bjemë, është drejtori, është ministri, në ata që e në ordën dhënësat. Ne nuk kemi kalypim njerës të pa fajshë me burgosa, s'ka për nemi kalypim që ata që kanë bukrem, së është një ndërklimet më të mdoja, masaka mejës e reqokit, masaka dhe brausin, masakat më të mdoja që kanë do 160 vetë mu pushkatu e edhe që s'ka konvent e evropioni që mundet burgosin të i pushkatu, veç këtu kanë do. Ti në burgi me gjitho konvent, evropioni i mbrojtun. Masakra jashtë që ka ndodha i nuk ka pas kur farë konventi i mbrojtën, ama masakra ku je i burgosin je i mbrojtën, që të njështë se që ndodhë në të mbrojti. Falim derit. U kërkaj fali, falim derit për ju shumë, është ta ka gabin, është ta si, po. As pak, ishte kërë fini i Bedri Kukalajt. Ne kemi me vazhdu me rikujtu historitë dhe përjetimet e viktimave të masakrave në verin tonë.
Nështë edhe prokuroris i bje nërmen me njës hetime, në ka që kishë e personte, vazhdojnë më nga shumë kalzo.com, deri në emisionin rodës, mirë beqë.